Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitiks në këtë të martë 4 korik, në fakt një datë shumë e shënuar tashmë, po kthehet një datë shumë e shënuar edhe për shqiptarët, është festa më e rëndësishme, dita e pavarësisë për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ka disa vite që është kthyer në një nga ditët më të rëndësishme edhe për shqiptarët, sidomos në Kosovë, por edhe në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut. Sot e gjithë politika shqiptare u bashkua në urimin për ditën e pavarësisë së Shtetit Bashkuar të Amerikës, që përkohin fakt dhe me vizitën dje dhe sot. Sot ka qenë largimi i ish presidentit amerikan Bill Clinton nga Tirana. Do të kemi mundësi të flasim në pjesën e parë për mesazhin që dha Bill Clinton kryesisht për Kosovën, më tepër se sa për Shqipërinë, ku atmosfera ishte festive. Nëse mund të kishte diçka për të komentuar tek pritja e kryeministit Rama, ishte mungesa e dy ish presidentëve. Nëse është e kuptueshme mungesa e Berishës si një person i shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndoshta lajmi ka qenë pse mungesa e Ilir Metës. Gjithsesi, do të kemi mundësi që ta shohim në funksion të mesazhit që dha Bill Clinton, sidomos për Kosovën. Në pjesën e dytë do të flasim për një temë shumë interesante që me sa duket po fiton terren dita ditës, disa parti të djatha, por edhe disa organizata të shoqërisë civile pak ditë më parë kanë propozuar disa pika në raport me ndryshimin e sistemit të zgjedhor. Ndërkohë, njeriu që po avancon më tepër drejt një reforme më thellë kushtetuese është Lulzim Basha, i cili pritet të marrë edhe zyrtarisht, po edhe de facto drejtimin e Partisë Demokratike në 29 korik, dhe ku sot, vetëm pak minuta më parë, ka vijuar me propozimin e 4 pikave të tjera, ku pika më rëndësishme mund të thuhet është çështja që lidhet të raporti i kryeministrit me parlamentin nëpërmjet mocionit besimit dhe mosbesimit, ku Basha ka kërkuar rregulla të reja loje, por edhe zgjedhja e presidentit nga populli. Do të kemi mundësi t'i shohim këto propozime, të cilat siç thash janë bërë nga një takim që Basha ka patur në Divjak pak minuta më parë. Por fillimisht tema e parë do të jetë 4 kuriku i SBA-s dhe i shqiptarëve. Para se të nisim me prezantimin e të ftuarve, menjëherë me kronikën e parë që flet për urimet e politikës shqiptare për pavarësinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, besoj të gjithë në unison, me sa duket kjo fest i ka bashkuar të gjithë në Tiranë. Kronika dhe rikthemi. Kryeministri Edi Rama zgjodhi momente nga vizita e ish-presidentit të SBA Bill Clinton në Tiranë në prag të 4 korrikut për t'i uruar 247 vjetorin e pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. La foto të flasin për lidhjen mes dy vendeve, ndërsa mesazhin e pati të shkurtër, gëzuar 4 korriku në Amerikë, zoti të bekoft. Kreu i shtetit Bajram Beg e shprehu sigurinë se e ardhmja do të jetë gjithashtu e lidhur ngushtë me Amerikën. Mirënjohës dhe krenar për historinë që lidh Shqipërinë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, si partner strategjik, jemi të vendosur për të ndërtuar një të ardhme në të cilën ruajmë dhe forcojmë së bashku vlerat e demokracisë. Kryetaria e Kuvendit Lindita Nikolla tha se parimet e deklaratës së pavarësisë u bën filozofia politike e zhvillimit dhe demokratizimit të kombeve të qytetruara. Nuk ka një rast tjetër ku pavarësia e një vendi të ketë ushtruar në historinë botërore atë ndikim me fuqi ndryshimi të deklaratës dhe shpalljes së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pavarësia e SBA-s i dha jetë shtetit më të madh demokratik të botës dhe jetërsimit në parimet kushtetuese të të drejtave të patjetërsueshme të individëve, jetës, lirisë dhe kërkimit të lumturisë. Një urim për gjithë qytetarët amerikanë në Shqipëri, kudo erdhi edhe nga ambasada e SBA në Tiranë. Nuk le janë pashënuar mesazhin e tyre për pavarësinë e shtetit më të fuqishëm të botës, as opozitarët. Lulzim Basha zgjodhi një citat nga deklarata e pavarësisë, ndërsa Ilir Meta i Partisë së Lirisë thënien e Benjamin Franklin se aty ku strehohet liria gjendet vendim. Kjo ishte një kronik në fakt që tregon pikërisht simpatinë dhe përkrahjen që ka, le themi, politika shqiptare ndaj politikës amerikane, ose atë simpati që shef Washingtonin, jo vetëm zyrtar, po edhe popullin amerikan pikërisht politika në Shqipëri. Kjo do tjetë në pjesën e parë të emisionit, me njerë me prezentimin e të ftuarve, së pari me zotin Azgan Haklaj. Mi mbrëma mirëserde, zotin Haklaj. Mi mbrëma mirëserde, falenderoj luftesën. Me një kravat të flamurit amerikan. Po, sigurisht.
që do thot je një pro-amerikan i thekur, le të themin, si që thuat? Absolutisht po. Pse je pro-amerikan? Se duket si kur sot ka dhe një frymë anti-amerikane në Shqipëri. Po mirë, frymën anti-amerikane e kanë institucionalizuar ata që po përpiqen ta institucionalizojnë. Unë vjen nga Malesia Gjakovës. Malesia Gjakovës është pjesë e Dardanisë antike. Bill Clinton erdhi dje, ishte edhe sot, në ditën simbolike të Shtetit Bashkuar të Amerikës, e sigurisht pavarësia e çlirimit të Kosovës është i lidhur me emrin e Shtetit Bashkuar të Amerikës e konkretisht të Bill Clintonit. Në fakt sot prisim një surprizë, nuk e di nëse ishte kjo surpriza e Ramës, po nëse ke informacion hakle, kjo ishte surpriza që Rama tha do po pres një dhuratë në katër korrik. Po për Rama apo flitet për diçka tjetër. Rama i bën një dhuratën zotit Bill Clinton e vlersoi aty në sheshin para kryeministrisë. Unë kam patur një shkrim, gjetur një shkrim sot. Sigurisht që në këtë shkrimin tim unë kam kërkuar që presidenti të Republikës që ta ndërronte me titullin më të lartë, me urdhën e flamurit Bill Clintonin. Sepse Bill Clinton ishte ai që dha urdhrin që të sulmohet makina gjakatare e Slobodan Miloševićit, e sigurisht pra për të mbrojtur flamurin kombëtar shqiptar, flamurin e Gjergj Kastriotit, flamurin e Ismail Qemalit, të Adem Jasharit me cilin u sakrifikuan mira jetë njerëzore për të shkruar Kosovën martire. Okej, se do rikthejmë pak të mesazhin që dha Clinton për Kosovën. Me mua në studio përparim Çaça, avokat, më mbrojmë mirëserdhe. Çaça, besoj pro-amerikan. Pa kravat, por pro-amerikan. Okej. Kolegu Flogert Muça nga Lezopikal, më mbrojmë mirëserdhe. Flogert, kishe diçka të interesante në vizitën e dytë, ditën e dytë të vizitës sot? Jo. Asnjë lajm, përveç një dreke. Asgjë më tepër. Po është gjithë rrugë nga Amerika, ore. Është e lodhshme, nuk mund të nisësh direkt për në Amerikë sërish, 24 orë. Se Billi, pavarësisht gjithë mirave që ka, ka dhe ca vite mbi supë. Ka dhe moshën. Nuk e di, kjo ishte ajo që Rama na paralajmëroi si dhuratë për 4 korrik, apo ka diçka tjetër që duhet presim? Jo, besoj se u përfolën shumë... Shumë gjëra heqje vizave, që ajo me cilën... Dhurata që paralajmëroi Rama për 4 korrikun, ishte në ditëlindjen e Amerikës, vdekja e Open Balkanit. Au, jo, ai tha pres një dhuratë nga SBA. Jo, pra kjo është dhuratë, ai kjo është dhuratë, ai nxitoi. Një sekondë prit, mos më kalo dot. Pa Bill Clintoni, ai tha Open Balkan e kreu detyrën. Tani do të kthehem samitit të Berlinit, Open Balkani ishte Serbia e Madhe apo Jugosllavia e Tretë. Ato vdesin pikërisht në ditëlinën i bërë Rama dhuratë Bill Clintoni. Ne nuk kemi patur fatin 100 herë që të vinë presidentat SBA-ve në Shqipëri. Po, dy janë presidentat. Kjo është i dytë. Jo, i treti është, sepse ka ardhur dhe presidenti Bushi i parë. Bushi vjet, po. Por ka qenë më tepër në jug të vendit, nuk ka qenë Tiranë. Po pra, Bushi i parë ka qenë. Fjalën që ky është presidenti i tretë. Ky është president dhe është një moment që është moment i vështirë për Ballkanin, për atë Ballkan të cilin ai e ka shkundur mirë në mars të 99-ës dhe ka sjell paqen praktikisht, pa. E cila është sërish në rrezik, po tani më jo vetëm nga serbët, se ata aty do jenë për ta cënuar paqen, por fatkeqësisht edhe nga fëmia i SBA-ve, edhe nga Kosova, e cila taktikisht po luan gabim. Edhe njërë të kthehem pyetjes, ka diçka tjetër që duhet presim apo kjo jo, ishte? Jo, unë kam komunikuar dhe nuk ka... Nuk ka asgjë tjetër që mund të vinë nga SBA-ja si një lajm pozitiv për Shqipërinë. Duhet të kishte ndodhur. Duhet të kishte ndodhur. Gjithashtu kam të ftuar dhe zotin Fabian Topollaj nga Bindja Demokratike, më mbrëmë mirëserdhe zotin Topollaj. Besoj duhet të klasifikoj dhe ty tek pro-amerikanët në këtë vend apo jo? Në mënyrë absolute, madje gjëja që mund të theksojmë nga kjo vizit për post gjithë të absolutisht mikpritjes që ne duhet i bëjmë këti presidenti, cili përfaqëson jo vetëm Amerikën, po përfaqëson, si thua, raportin më të mirë të Amerikës me Shqiptarët, sepse i ka qenë krye të ndërmarjes së madhe ndërkombëtare për shpallin e pavarësisë Kosovës. Unë vura re me shqetësim një sulm nga qarqet caktuara shqiptare ndaj kësaj. Ka bërë dhe mua përshtypje vizite që edhe, në fakt është shumë për të ardhur keq. Edhe qarqe mediatike në fakt një dhe... lukuni, sigurisht Shqipëria është një vend i lirë dhe mund të shkruash dhe... gjithçka. Një president në Amerikë ironizohet dhe sulmohet edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës pafund. Po kjo lloj lukuni sulmesh normale që mund të ironizohet për një president edhe në këtë moshë, më ka bërë përshtypje realisht që do thotë që në Shqipëri
po krijohet një frym e mirëfill të anti-amerikane. Dhe këtu pastaj diskutojmë pse ka ardhur kjo punë. Ne njerëzit të cilët, si thua, në një farë mënyrë krijojmë opinion, duhet jemi shumë këmbgulës te kjo pikë, sepse është një gjë shumë e rëndë që edhe në Shqipëri të krijohet kjo frym dhe duhet ta dominojmë, sepse janë pakic, por nuk duhet ta shëmtojnë me mënyrën se si kanë reaguar në këtë rast. Nuk është për të shqetësuar, Denis. Jo, për... A di pse? Po. Për një arsye shumë të thjeshtë. Po. Tregon vetëm dëshpërimin e atyre që Amerikën nuk e ka përdin dot dhe nuk shkojnë dot atje. Me gjitha të flogert, nuk është kaq e thjeshtë, sepse unë shoh që në rrjetet sociale... Ata të këllë di kanë, do të shikosh pak më makro, nuk është vetëm ajo. Jam dakord me Zotin Qaqa që duhet parë më gjerë, pra nuk është kaq e thjeshtë, fryma dhe Amerikane po rritet në këtë vënd fatkesisht, po e thëmë dhe një fatkesisht, edhe nga njerës që kanë një pozit në Shqipëri, kanë një zë, dhe çuditërisht, nuk e di pse po e bëjnë këtë punë, dhe pastaj tu do doja të diskutoni. Me që e kam, me që po flas. Por e kini parasysh diçka. Partitë politike ngrejnë skuadra pushkatimi. Partitë politike. Dhe isha në një studio tjetër dhe po diskutoja me dikë që thoshte që ambasada rusët përmendin Shqipërinë si shembull se si Amerikës po i humbet besueshmëria. Dhe i referoheshin statusve të Yuri Kim që kishte komente negative poshtë. Tani, këtu ka ca i thartë sa Liberishës, ka ca i thartë, po pse bën o përparim? Ta janë teori kosmi. Akademizma do bëjmë tani ne, po budallalloj që po këto i di dhe fëmija ndje, po bu. Ajo Lgert është një nga, ndoshta një nga shkaqet që ka nisur. Por e më falë, ka shkruar një frym dhe që kjo është shqetësuse. Dhe po ta lidhim edhe me atë që po ndodh në Kosovë, është kryeministri i Kosovës ai tjetri i cili gjithashtu ushtron këto teori të sovraniste. Madje shumë më tepër. Atje ka edhe të dyja bashkë bëhen probleme të vështira. Madje është ka. Më falni, atje është tjetër histori dhe atje është siç thoni ju. Ktu tek ne, ma beso, është furtunë në gotë. Domethënë kemi dy personazhe që e kanë për tokë pëlqyeshmërinë. Sali Berisha dhe Ilir Meta e kanë emrin, dhe ata kanë ushtritë të tyre që nga mëngjesin dark, ma beso, hedhin balt në për faqe e ambasadash. Dhe sigurisht që hedhin dhe ca kocka që elpin disa qera mediatik, që rrinë dhe shajnë dhe i bëjnë inventarin jurikime, cila ikën nga këtu dhe ngrihet në detyrën të Departamenti Shtetit. Pra, këtu në Shqipëri është shumë e zbet ajo, pa tjetër më është i bazë që nuk është pakës, se Sali Berisha nuk është njëri pa mbështetje. Po e kam fjallën që janë pas një lideri politik. Oke, pra duan më shumë babaj politik. Mendojnë që e ka originën nga Nëngrata e Berishës. Po, sigurisht. Zotit Qaqa, ke një mendim tjetër? Për në Shqipëri, për në Kosovë, diskutojmë pastaj. Nëse do marim edhe për vizitë, ose këtë frymën, po themi, në thojzë anti-amerikane, sepse do duhet të marim, po themi, me gogja... Do rashka këto të termë, pak. Jo, ju në thoi, unë i bëgjojnë mediatikisht më të lirë, që flasin hapur kundër në Shëbas, nuk është më në thoi, za. Është ngritur, fshien pas kësa ide së sovranizmi, dhe është ngritur një loj fryme dhe shumë shqetësuse që kjo të ndodhi Shqipëris. Nuk mund të thua është do të zotet Ljubojë, për shumë që është anti-amerikane, dhe pse ka një qasë tjetër për vizitën, për mënyrë. Po për të mos të ndërpret. Ose minimalisht nuk është thar. Jo, për të mos të ndërpret. Nuk është thar i Sali Berishës. Po kjo është edhe më shqetësuese akoma, pra. Janë tre katër i Sali Berishës. O Denis, atë është për dakord, jam për te, kjo është për mos të ndërpret. Për të mos të ndërpret. Janë unë nuk po i përmend emrat për efekt etik se jemi në televizion tjetër dhe ata janë këtu për të bërë debatin. Janë 4-5 kokra që për të sulmuar Edi Ramën janë gati të mohojnë prindin e tyre. Dakord, këtu po. Dhe këtu, çdo njeri që ju duket sikur mbështetet Iranin, ata e bëjnë cop. Është, më fal, është kaq e thjesht. Unë kam dhe informacione që disa marrin para nga disa kisha greke e kështu me radhë. Po në fakt, po këto për sa kohë i kam dokumentuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë mbështesën. Tani ardha nuk ka asnjë provë që ata e mbështesin Edi Ramën. Pra si vetëm kjo. Ardha e Bushatit. Të lutem, Denis Hakan, ja të ta mbaroj. Ardha e zotit Clinton, fatikisht tashmë në këtë moment normalisht benefitet do i marr absolutisht zoti Ramën. Mik prici po. Duam apo s'duam, ai sot është në qeveri, është kryeminist dhe ai do t'i marr.
pavarësisht po themi benefitet që merr dhe populli shqiptar, normalisht dhe shumë mirë bën me ato mikpritje, mund të jetë diskutueshme, duhet bëhet në ato mënyrë apo në mënyra të tjera, kjo është pak pagërsika. Po që ne duhet aty burri fatikisht po themi ta nderojmë. Kjo i bën mirë po themi Shqipërisë, i bën mirë tër trevave po themi apo kombit shqiptar, sepse normalisht ai burr ka bërë për këtë vend në mënyrë absolute në momente të caktuara shumë decizive të historisë së këtij kombi. Sidomos për pjesën e Kosovës. Dhe ne normalisht do të jemi gratifikues në këtë aspekt. Madje do të jemi edhe krenar për këtë që bëjmë, nuk është se ka ndonjë diçka. Por që normalisht kjo po themi jo underground se tashmë dihet edhe në dritën e diellit të gjitha këto benefite e merr dhe kryeministri normalisht në këtë lloj në këtë moment ashtu si ka marrë dhe Zoti Berisha fatikisht aso kohë kur ishte kur ka ardhur Bush. Kështu që nuk është se kanë diçka këtu. Pastaj këto pjesët e tjera, se kush e solli, si e solli, etj, etj, hadi të analizojmë. Më kupton? Edhe un kam ca dritë ije në këtë pjesë këtu, po jam për mendimin tim dalim për te asaj që un thash në kuptimin që nuk ka asgjë të keqe pikërisht në këtë lloj po themi pritje, kaq e jashtëzakonshme nëse mund ta quajmë. Që u bë fatikisht Clintonit, sepse e meriton. Për kësaj fryme, mos ta quajmë anti-amerikane, po jo amerikane, për shkak për efektet të janë dy lloj rrymash. Është një grup intelektualesh dhe mendimtarësh në kuptimin që kanë ide, nuk është se janë turm ose janë ato që thot Flogerti nëpër rrjetet sociale që në një farë mënyrë nuk po merren atë, sa është një pjesë e parancisme. Në çdo vend ka këtë që quhet le themi mjedisi i ndotur i një rrjeti social. Po kjo pjesë njerëzish që mendojnë që ka një kontradikt, ndoshta më tepër po nga vetë Europës sa vetë po drejt Amerikës, absolutisht ka një pikërisht edhe një fet fatikisht në lidhje me këtë. Po pikërisht po këta fatikisht kanë edhe një kontradikt mes vetes tyre. Se nga teoria sovraniste që kanë në pjesën e teorive që kanë më pas që thonë po Amerika ku është? Pra pavarësisht se kanë këtë teorinë që sovranisë që thonë që ne kemi mundësi që të japim zgjidhjet tona, kemi mundësi dhe pa Amerikën ta bëjmë këtë, në momente decisive ngrin duart lart dhe thonë ku është Amerika për të na zgjidhur këtë punë. Më kupton? Sepse duhet kemi parasysh diçka. Edhe në kuptimin, po themi afatgjat, Shtetet e Bashkuara zgjidhen, po themi ose më mirë themi ndaluan luftën me marrëveshjen e Daytonit aso kohë 95. Por nuk e zgjidhen problemin e Bosnjës. Problemet janë akoma aty. Madje vazhdojnë dhe do duhet minimalisht në vazhdimësi që të jepet i zgjidhje. Po kështu për sa i përket duket që edhe problemi i Kosovës është pikërisht në këtë. Ai tha ne fitojmë luftën, tha ju. Pikërisht pra. Do duhet më pas të jepet edhe disa zgjidhje tjera, po pikërisht në të dy rastet që unë përmenda, pa Amerikën prapë nuk bën. Pra, ka një kontradikt midis tyre e teorive që i kanë po vetë këta persona. Kështu që unë mendoj që ka rënë kjo pjesa dihet tashmë roli që ka, jo në kuptimin e partnerit strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po okay. Dihet tashmë ai rol që kemi. Është ajo e keqe domosdoshme që ne e thamë edhe në emision tjetër, që e tha dhe Rama, nuk e tha. Është një gjë që është e pamundur, ne nuk mundemi dot pa to. Është një mbi natyrshme që skeçi bën. Haklaj, për ta mbyllur këtë debat, pse po krijohet kjo frymë anti-amerikane ose jo amerikane, le të themi. Po njëherë të kthehemi sepse vetëm për ta sqaruar pak, jo, në Europë ndryshimi i tillë është më se normal, edhe ka vite, nuk është se është diçka, po Shqipëria duke qenë se ka qenë shumë e lidhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtu po bën lajm, se për shembull në Francë dihet që Franca nuk mund të jetë kurse si. Plus që është një fenomen që ka ndodhur rishtë. Nuk është një shoqëri pro-amerikane, ka ato drejtjet e veta, pra ka dallim të madh mes shoqërive europiane dhe shoqërisë sonë në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse ka ndryshuar? Me gjendje përmend edhe Francën, edhe kemi edhe Amerikën në një kohë, domethënë në një periudhë dhe pothuajse paralele në Francë ka ndodhur revolucioni burgjez francez, që është gjepi i Leri Barazi Vllazërisë, ideve iluministe, i nacionalizmit, i kombit, i konservatorizmit, i liberalizmit. E ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me 4 korrikt, vitit 1776, është bërë deklarata pavarësisë, korifejt e Amerikës, në atë kohë i shkruani njëri qetit, kemi mbledhur një ansambël gjysmë brendish, që po hartojmë të ardhmen e Amerikës. Temza janë Benjamin Franklin, George Washington, Thomas Jefferson, e më njohje për këta burat të dhaj, të cilët i dhuruan kushtetutën Shtetit Bashkuar të Amerikës,
dhe ajo kushtetut për 250 vite, për shkak të elasticitetit saj, nuk ka asnjë ndryshim gjerditit të sotme. Da. Dhe ne, që do flasim ndoshta pak më vonë, për ndryshimet të kushtetutës, po a kemi për kushtetutën zhele. Tani, të kthehemi tek vizita e Bill Clintonit. Bill Clintoni, sigurisht një nga presidentët më popullor të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, edhe për SBA-n, e konkretisht në mënyrë të veçantë dhe për ne shqiptarët. E kemi diskutuar edhe në emisionin e kaluar, kur iku, a e la se fëqit ekonominë amerikane. Një nga presidentët më sukseshëm. Një nga presidentët më sukseshëm dhe ishte presidenti Bill Clinton, ishte i datori të teorisë kapitalizëm popullor. Çdo amerikan të ketë një shtëpi. Unë kam lexuar me shumë vëmendje librin e tij Jeta ime. Është vërtet i libri i shkëlqyer jashtëzakonshëm. Dhe ai vjen sot në një moment delikat për Kosovën, gjithë sot, pra, ka ndarë me shqiptarë ditën e themelimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Të kthehemi te George Bushi, erdhi dhe tha, pavarësi sot, nesër është vonë. Të dy e zgjodhën Tiranën. I pari e zgjodhi Tiranën se Tirana po e pengon të pavarësi në Kosovë zotëri. Kemi harruar idet, pavarësi kushtëzore, pavarësi e kushtëzuar, substanciale. Nale i paktu, se e kalon e kështu. George Bush i tha, pavarësi sot, pavarësi atë kusht. Tirana ishte Berisha në atë kohë. Pra Berisha pengon dhe pavarësi në Kosovës po thua. Absolutisht, po e pengon dhe sepse ishtë pute i feudalizmi, feudi i vetë. Tani, po sot, edhe sot njëta që pëndodhë. Në qofë se keni dekriptuar, resht pas reshti. Mesazhin e Clintonit. Mesazhin e Clintonit. Për Kosovën. Mesazhi i parë është shtet kombi. Tha, këto masakrë ndaj shqiptarëve kanë filluar pa ardhur ideja e shtetit kombi. Bota i ka shtetit kombi, ne endës kemi shtet kombi. Po. Ne jemi kombi etnokulturor. Ne nuk jemi kombi dinastik. Një dinasti kemi patur, dinastin e kastriotëve, dhe kemi simbolin shtetëror e kombëtar shqiptar Gjergj Kastrotin që s'ka rritë të unifikoj. Kemi patur shpalljen e mretit zog, mret i shqiptarve, i cili ka marrë lartë frymën e nacionalizmit shqiptar, pra ajnë Preshev, e ajnë Malzi, ka thënë e kam mretin Tiranë. Dhe nuk kemi arritur ne që të unifikojmë shtetin, do të thënë kufit politik me kufit shtetëror, pra s'kemi bërë dot shtet kombë. Nuk jemi kom dinastik, jemi kom etnokulturor. Dhe ne në kulturë dhe në histori, po përpiqen me të na vjedhin historinë, po përpiqen të na vjedhin kulturën. Tani, Bill Clintoni, pavarësisht që tha avokati, kush e ka sjell? Unë nuk fut në teoritë konspirative kush e ka sjell Bill Clintonin. Unë i besoj ato që i tha ai. Kur isha 18 vjeç, e mendoja si mund me jepet mundësia ta shoh bunkerin shqiptar. Dhe jam shumë i lumtur që më dha mundësia të realizoj ëndrrën shekullore të 600 vjet ka luftu Kosova për ëndrrën e saj. Dhe është Bill Clintoni dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata që realizuan ëndrrën e shqiptarëve për liri e pavarësi në Kosovë. Okej, duhet më një sekond, lutem, për Kosovën, regjia më mëson pak atë çfarë ka thënë Clinton, presidenti Clinton, për Kosovën pak sinkron është, një diçka e shkurtër, ku ai flet për një marrëzi. Por marrëzin sot, por çfarë ka ndodhur para shumë vitesh ku katër komunat ju lanë specifikisht serbëve për të drejtuar. Le ta ndjekim këto dhe pastaj Haklaj ndoshta ma shpjegon më qartë se çdo të thotë kjo dhe çfarë marrëveshësh është bërë raport me këto katër komuna nga shqiptarët në Kosovë. Sinkrona dhe rikthehemi në studio. Mos marrveshje që po ndodh tani në Kosovë, që do doja që të mos kishte ndodhur kur. Nuk është më vendimi im, por kosovarët i krijuan ato katër qyteza në të mirë të serbe për të dhënë katër kryebashkiak më tepër. Kështu që mendoj se tani kam bërë një gabim, por gjëja vërtet që duhet bëjmë është ta ndalim këtë marrëzi. Çfarë tha Clinton këtu për ato katër komuna që ja shqiptarët ja dhanë serbëve dhe tani ishte gabim atëherë që ja dhanë dhe tani është marrëzi, çfarë po ndodh, si e shpjegoni ju? Shikoj, duhet ta shpjegojmë një herë për publikun shqiptar.
nëse do më lejosh. Po, po jo shumë gjatë, të lutem. Nëse do më lejosh. Po mirë, publiku po na dëgjon. Po. Kemi ardhur disa herë në studio dhe nuk kemi arritur ta shpjegojmë në mënyrë shtërruese çfarë ka ndodhur e çfarë po ndodh. E çfarë skenar është për luajtur. Së pari, në Mitrovicën e Veriut janë 4 komuna. Po. Të cilat me kalimin e viteve janë shpopulluar. Ato janë komshi me jeni pazarin apo pazarin e ri. Po, novi pazar. Dhe në krahun tjetër kanë Podujevën. Po. Më falni, Vojvodinën. Një krahin ku 60% janë kolon serb. Pjesa tjetër janë shqiptar, janë bosnjak, janë popullsi e përzierë pra në krahun e gjatë. Po. Në krahun e majt është Novi Pazari, i thonë serbet, apo pazari ri, apo jeni pazari. Është pyka shqiptare që i thotë Qërbjelloviqi, që i ka kërkuar të tërhet shqiptarët nga aty e t'i shpopulloj. Sepse të rritë e rrezikshme janë autonomia serbe, që i kemi shpjeguar, do më thënë, mbi kishat serbe, pa? Sepse kishat manastirët janë ndërtuar mbi kishat katolike, është komësia kosovar, që komësia kosovar ka dalë e mbështetur pas luftës dytë botërore, sepse serbet i quajnë shqiptarët e Kosovës musliman të slavizuar apo boshnjak. Okay. Dhe në betejën që kishin për mbijetes, ata ishin detyruar të zgjedhin njërin, o të bëhen boshnjak ose të largohen në Turqi. Dhe tani çfarë ka ndodhur? Ky Novi Pazari është ndarë në dy pjesë. Pjesën veriore e ka Serbia dhe pjesën jugore e ka Malizi. Po. Janë diku 8687 kilometër katror. Po. 5404 i ka Serbia, 4183 i ka Malizi. Tani të njëjtën politik shfarose kanë si slavët në veri, si grekët në jug. Shfarosja e Arnaudëve. Është një term që është marrë nga, domethënë nga është marrë nga turqit dhe është përdorur nga turqit dhe është marrë nga grekët. Po. Kemi disa eksode masive, disa shpopullime, kemi disa genocide. Për njërën kërkoi Shpëtimi Idrizi një minutë herësi në parlamentin e Shqipërisë. Por kemi mos harrojmë se kemi masakra të jashtëzakonshme në veri. E konkretisht pra në shpopullimin e Novi Pazar që tani, të lutem ta shpjegoj katër komuna si po ta shpjegoj pra nëse mos pak minuta dhe ta shpjegoj pak minuta smundot të lë pak minuta po ta shpjegoj po më futë tema pra ti po, më shkon te po dal pra katër komuna aty po, jemi po te tema po dal po. aty 11 kilometër sipër Novi Pazarit po. Është themeluar perëndëria e Rashës po që ata i thon e Rashkës nga Stefan Nemanja Shtjefen Nimani dhe ka lindë dinastia e Nimanjiqve. 11 kilometër në veri të Novi Pazarit. Dhe shpjegimi etimologjik është perëndëria e Rashës sepse buron në lumin Ras. Po. E serbët i thonë Stari Ras. Ktu kanë nis pastaj pas skizmës së madhe të ndarjes së kishës, të ndarjes së vijës Theodosi dhe ne kemi mbetur në krahun lindor. Tu, Stefan Nemanja ka themeluar perëndërinë tribale të Rashës. Dhe gabimi linguistëve, studiuesve, historianëve dhe sot e kësaj dite është se këtë perëndëri e quajnë perëndëria serbe që nuk ishte atëherë, se atëherë kishte slav. Kur u shfaqën slavët? Okej, okay, më kalon te tema, po, Hakle, se na ikin minuta, po, të lutem. Po në shekullin 6-7 pas Krishtit, atëherë Ilirët Dardanët po? U bën bashkë për të përballuar dynjë slave. Tani slavët erdhën si hordhi. Dhe plaçkitë ndjegën bën gjithçka më këtë. Dhe tani çfarë ka ndodhur? Po. Që të vi te historia e re, që të mos lodhësh me historinë tjetër. Kemë dy platforma. Po. Pas ardhjes së Pjetrit të Madh, Katarinës së Madhe, të panslavizmit, po. Vite më vonë pra, kemi dy sepse nëse e kam thënë në emisionin e kaluar, kisha e Deçanit, që është manastiri i Deçanit, aty është bërë konvertimi fetar, racor e kombëtar. Janë thyer me dhun shqiptar nga katolik në ortodoks. Okay. Dhe ai që mbahet me anë, Stefan Zhupani, shfarosi, asfiksusi, mbytësi, ka bërë gjemë të mëdha të shqiptarët. Po, prandaj ata e kanë përdorur termin metohi, po, tokë kishash, dhe Kosovo. Edhe termi Kosovo është përdorur nga turqit emër slav. Po. Tashi të kthejmë 1844 përveç perëndërisë osmane, shqiptarë ushtohen dhe dyra miq.
dy platforma, to. Dy elaborate, në Çertanja, Elia Gashaninit në Vëri, dhe Megalidea e Koletës i Djuk. Mos mereme me Greg, nani, të lutem. Po, pra, të bëjën dy bashkë, shfarosja e Shqiptarëve. Po, nuk është emision për vetëm për Kosovën, Haglaj, tani të lutem, që ka kaluar 5 minuta që po fletë dhe nuk po përgjish për çfarë mesazhi ta klindonin për Kosovën. Po, aty po dal, pra. Po, pra, se s'po dal aty. Po, aty po dal. Ti e nis që nga Pellasta, për pak sekonda po dal aty. Për pak sekonda po. Disi kemi kur për pak sekonda. Kemi pastaj, pra, gjatë luftës së parë botërore, shëmën 4 perëndori, shqiptarët futën 9 mbretërinë serbokratë. Slovene, vazhdojnë gënëcidin mbi ta, shqiptarët e jugut futin në mbretërinë greke, dhe pastaj kemi elaboratët pyka shqiptare, pra shfarosja Arnautëve, e Çubri Lëviçit, Ivo Andriçit, Stefan Mulevicit, që zhdukim shqiptarizmin. Da. Dhe në vitin 1925. Në vitin 1925, lindi dhe kombësia, kombi musliman. Dhe më thënë, shqiptarë, slavtës të islamizuar, thonë, në Serbet. Po. Dhe tani, dola të komunat. Në këtë momente, në vitin 1927, me kushtetutën e Jugoslavis, komunat Preshev, Medveç, Bojanovs, ndrohen me dy komunat në Veri. Po. Për shkak se ishin në shumicë serbe. Me Leposovicin dhe Zubin Batokun. Po. Dhe tani, jemi në situatën që jemi sot të bëjmë paralelën. Pra, kemi 4 komuna dhe Bill Clinton i tha kështu, nuk duhet të shtoheshin thjesht numerikisht 4 komuna për numër. Dhe tani, pati mjaft skenare që i kemi diskutuar, da. Dhe tani, për shkak se ne nuk i tremeve me këtyre skenarve, se prezent në Verit Mitrovicës janë Amerikanët dhe Turqit, nuk ka rrezik për skenar ndarje, për cilën ka folur zoti kryeminist, zoti Rama për ndarje të rrezik për ndarje të Mitrovicës së Veriut. Okej, okay, mirë, shkojmë pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, edhe pak minuta do të merremi te kjo çështje, se më pas do të flasim për ato që janë ndryshimet të kushtetuese. Një nga lajmet që prodhoi pikërisht vizita ose prag vizita e Bill Clinton ishte dhe tërheqja e kryeministit Rama për Ballkanin e Hapur. Ai do të nisë pas nesër, mos gaboj 6 dhe 7 korrik, një tur në vendet e rajonit, ndoshta edhe për të shpjeguar pse kjo tërheqje nga Open Balkan dhe fokusimi vetëm tek pikërisht samiti, procesi i Berlin. Lendi një kronik dhe me njëri kthehemi në studio. Për majorancën socialiste, projekti i Ballkanit të Hapur e ka përmbushur misionin. Kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla thot se implementimi i procesit të Berlinit ishte objektivi kryesor dhe tashmë vijimi i takon bashkimit evropian. Ballkani i Hapur është instrumenti më i mirë i implementimit në terren të parimeve të procesit të Berlinit. Gjithë e dim që bashkimi evropian ka në themelin e vet lëvizjen e lirë. Lëvizjen e lirë të mallrave, të njerëzve, të kapitaleve. Ballkani i Hapur ja ka arritur qëllimin vet. E ka kthyer e para e ka kthyer Shqipërinë destinacionin më të rëndësishëm turizmit. Dhe vërteta është që i ka ndihmuar prodhuesit shqiptar që në kufi të mos kenë më pengesa byrokratike. Kemi arritur 3 prej dimensioneve themelore për çfarë është dhe për çfarë synojmë ne të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Ndërsa për dyshën opozitare Berisha Meta, Ballkani i Hapur përfaqëson projektin simbol të asaj që ata e quajnë tradhtia e Ramës. Ish kryeministri Berisha thotë se projektin e mbështetën vetëm rusët dhe Sorosi. Dy persona mbështesin fuqishëm këtë projekt. Ky ishte Sergej Lavrov, i cili nismën e Berlinit e quante Ballkani i mbyllur i Brukselit. I dyti ishte Alexis Soros, kumbara i këti projekti, i cili u emërtua me titullin një artikull që shkruajtur i Ati në vitin 1991. Ndërsa Alati Etje Ilir Meta thot se tërheqja nga projekti përçarës dhe përjashtues i Ballkanit të Hapur është një vendim shumë i vonuar, Meta bën thirrje që të tilla vendimarrje të mos bëhen në të ardhmen.
Vendimet e befta të njanshme dhe të mbushura me propagandë dhe retorik në funksion të politikës së ditës dhe përfitimeve personale të qasit, sjellin vetëm dëme të mëdha dhe afatgjata dhe fatkeqësisht kryeministri dhe qeveria e Shqipërisë e kanë ndjekur këtë rrugë. Ndaj duhet të bëjmë kujdes, sepse vërtet misioni Ballkanit të hapur ka mbaruar, por jo ai i kalit të Trojës. Ballkani i hapur lindi si një nismë e Edi Ramës, Aleksandar Vučić dhe Zoran Zaev në 2019. Atëherë, përpara pa humbur kohë, të lutem, çfarë ndodhi me Ballkanin e hapur, pse u tërhoq Rama? Për mua Ballkani i hapur ashtu si u nis fatikisht u bitis. Nuk doli me asnjë produkt, me të drejtën, pak të signifikativ, minimalisht. Ato që sa po dëgjuam ato broshkullat fatikisht të zotit Balla nuk kanë lidhje fare. Po të kemi parasysh se Lëvizja e Lirë ka qenë edhe kohë më përpara, nuk është se ka dhënë një produkt edhe për sa i përket lëvizjes mallrave, për sa i përket produkteve etj. Etj. Ballkani i hapur ishte thjesht një teori, një mënyrë supremacie e dy apo tre personave me në krye zotin Rama, për të bërë, madje për t'u, jo nuk them kundër vend, por për t'u bivendosur procesit Berlinit. Madje ka qenë kritikuar nga vetë europianët, kështu që e dim shumë mirë dhe shumë kohë fatikisht që ishte një proces që po kërkohet ishte paralel me procesin e Berlinit, kur në fakt nuk ishte i panevojshëm totalisht. Dhe si, ashtu si filloi, ashtu dhe mbaroi në rast të konkret. Procesi i Berlinit hecte me marshin e 5-të. Nuk kishte lidhje fare, ishte thjesht për të kundërvend dhe nuk dha asnjë produkt. Asnjë produkt signifikativ. Tek Trumpi kur firmoste Hoti dhe Vučić, një ndërpikat ishte futu në Open Balkan. Është fakti dhe nuk është fakti që procesi i Berlinit mbaroi me krizën në veri të Kosovës. Absolutë jo. Ka ndikuar kjo krizë për... Absolutisht, procesi i Berlinit kishte vdekur. Kjo kriza për të dhënë fund në Open Balkan, ka ndikuar? Ishte thjesht një pretekst për thënë që tashmë po themi po përfundon, duke pas parasysh që nuk po merremi vesh për një gjë kaq bazike dhe kaq përcishme për Vučić. Habin, që thasë ishte mundur që Rama e ka thënë. Është për mendimi, pra, ndërsa për sa i përket qasjes ose mirë themi atij fjalimi që mbajti për Kosovën zoti Clinton, unë do thoja që ishte në sintoni fatikisht edhe me atë çfarë po themi gjykon apo mendon zoti Rama në lidhje me këtë lloj krize që ekziston tashmë në veritë Kosovës. Për mendimin tim, pra marrëzi janë po të njëjta terma. Po themi të përfundoj me Barzia atje. Kam mësuar në zënë si profesorin. E nisim me Clintonin për fjalimin e Clintonit. E para simbolika e djeshme ishte shumë e fort me fëmijët, po jo thjesht me fëmijët që kishin emrin Bill ose Bill Clinton. Po kur mbaruan gjithë, Rama tha prit se është dhe dikush tjetër, dhe doli njëri që e kishte Bill Clinton emrin dhe mbi emrin si e kishte, dhe ishte nga Mitrovica e Veriut. Pra simbolika po ishte e menduar mirë. Mesazhi i zotit Clinton nuk kishte asnjë diferencë nga mesazhi i shtëpisë bardhë sot dhe i departamentit shtetit. Pra amerikanët nuk flasin njëri thumbi tjetri pa të kojtë, si këtë dhe ne, se cilin e sa vetë. Amerikanët kanë politikë të jashtme që janë gjithë një zëri. Kështu që ai nuk bëri asgjë të jashtëzakonshme, ai tha atë që dëgjojmë nga Bideni, te Blinkeni, te Skobari edhe te ambasadori në Kosovë. Po. Kështu që bëri atë që bëri, po pesha e këtij zotërie ka shumë më shumë, fjala e këtij zotërie ka shumë më shumë pesh, sepse është ky i cili ka bindur aleatët e tjerë të NATO-s dhe ka marrë përgjegjësinë për të sulmuar Beogradin. Po. Dhe u detyrua në një farë mënyre që të vinte edhe t'i përmend te Kosovës nderin që i ka bërë 25 vite më përpara, për të thënë që ej, i e gabim. Dhe ajo fjalia që tha për komunat, ishte që ne kemi bërë një marveshje me serbët, që këtu do keni një privilegj me që jeni ju pakic, dhe është marzi që për ca drejta më shumë që do ju jepën disa ja, janë të rrejtë që farë ato, aty nuk qeveriset. Jo, janë të rrejtë që nga pushtetit lokal. Supozojnë pra, si kur... Edhe ashtu nuk ri. Në kushte, o, përparim, në kushte... Ata, janë të rrejtë, se janë të rrejtë që po. O, e dim këtë. Minimalisht, aty thjesht mund të emërohen disa persona për momentin. Serba, po çfarë është historia e Andrejit? Po ato janë tërhequr. Ata ta mbaroi. Ato nuk qeverisën, ato katër komuna nuk kanë tërhequr. Ai po i fliste, Kurtit edhe Vučićit, duke ju thënë të dyve, jo lutem. Aktualisht nuk qeverisën. Jo lutem, ai po ju thoshte të dyve atyre zotrive që janë parë të vendit tyre, që siç e kemi lënë
këtë marveshje, ullun i vazhdoni projektin franco-german praktikisht, dhe mos e ndizni atë që unë shoj tani farë mënyrën 99-ën, atë konfliktin e. O, më Balkan, se u të rojë që rama? Se u të rojë që rama nga? O, Denis, Balkan i hapur, procesi Berlinit, dhe gjitha instrumentat që kryon për këtë Balkanin përëndimor, si objektiv kryesor, po ta shohësh, për te i pjesës ekonomike, kanë njohjen e Kosovës. Do më thënë, duan që Kosovën ta fusin në lojë si të barabartë. Po. Ta një procesi Berlinit nisi në vitin 2014. Dhe nga i vit, ecte shumë më shpejt një breshkë e vjetër se sa procesi Berlinit. Dhe duhet dim që Amerikanët dhe Europianët janë në një luft me njëra tjetërën për të patur nën protektorat Balkanin, le të themi, për qënë ata që do e shuajnë përfundimisht fuqin e barutit dhe nuk do e lejojnë nisje në një konflikti të ri. Dhe një moment janë Europianët pak më të fort, një moment janë Amerikanët pak më të fort. Në momentin që ishte Open Balkan, Europa nuk ishte e fort, Amerikanët ishin të fort. Ta. Dhe ata si instrument në pamundësi për të ecur përpara procesi Berlinit, ndërkohë që kishin edhe teorinë e shkëmbimit territoreve për ta shuar dhe për ta mbyllur herë mirë problematikën e veriut të Kosovës, ata krahas shkëmbimit territoreve, pra mbështeten fort edhe Open Balkan. Është një projekt i tyre, prandaj them, kur ka firmosur i mbështetur, kur ka firmosur Vučić, do të tregoj dokumentin. Po, Vučić edhe Hoti, teksa firmosnin përpara presidentit Trump, një ndër pikat që ata theksojnë është pika të dyja palët do t'i bashkohen zonës Minishengën i quëshe atërë. Qa Minishengën, jemi në Minishengën, kemi qenë për para. Levizë e Lirë ka qenë nuk u bota një. Jo, të inicuar, të shparë, jo, jo, nuk a lidhe farë, s'ka dhona si pro, duk më thuj e këtë. O, përparim, tani unë po të them... Jo, është njëta gjë, sepse thotë të dyja palët duhet të bashkohen zonës të mini Shengullit të shpallur nga Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Pra është paka shumë, është Open Balkan. Jo, paka shumë, është Open Balkan. Pikrish do doja nga regjia të magaloj këtë, po? Dhe qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në momentin që Europa kishte problemet e veta dhe procesi Berlinit ishte blokuar, kishte stopuar së ekzistuari, u gjet një mekanizm tjetër që u quajt ashtu, po mund quëshe mini Shengën e çfarë duash ti, i bazuar në 4 lirite e bashkimit Europian, si funksionon bashkimit Europian, Balla i citoj drejt, lëvizja e malrave, kapitalin, burimeve njërzore, me jep një marveshje për lëvizja e malrave, që ka ndodhë? O mik, nuk ishte rrasë... O mik, pra se që funksionon? Po s'ka dhënë pra si produkt, ani... Si s'ka dhënë si produkt? Kishte dhënë produkt, do vazhdojnë të... Sot bëjmë dhe akord... Si filloja shtu vdik? Përparim, ishte një instrument letësues për ndërveprimin Balkan 1 dhe e dyta për të bërë Balkanin një treg i cili, duke që një unifikuar, është joshës për investimit të mëdha. Ja rriti kësaj. Prit pra tani... Në këtë moment që i jemi, ndryshon konteksti, kemi një luft që po plasë atje, se thotë Denisi për pjesën e takimeve të Ramës, nuk po i bën takime të Rama për të thënë nuk ka më Open Balkan, o Denis, po ta mbaroj këtë. Pra, momentin e krizës që po kalon në Kosovë, Europa u rizgjua, u futën franco-gjermanët, bën platformën, u ullën dhe filluan ata e morën ata në dorë zgjidhjen e situatës. Plani franco-gjerman, po. Kur situatën e kishin dorë amerikanët, kishte prioritet merr sa procesi i Berlinit. Bravo. Kur e kanë europianët kalojnë procesin e Berlinit. Takimi i parë do mbahet në Tiranë në tetor. Në tetor. Tani pse Rama shëtit nëpër Ballkan? Më thuaj pak. Nuk ka të bëjë me Open Balkan fare. Po. Ka me mbylljen e tij. Ka të bëjë sigurisht me procesin e Berlinit, po ka të bëjë me luftën që e kemi të dera mo. Okej, por sepse Rama ne kemi qenë Rama sepse un mora spundo nga deklarata. Ja ta them unë përparim se nuk shiven lajmet nga Kavaja, o burr. Po ti shoh në televizor. Është me ulët kjo ti flet tash. O, po sekretari i përgjithshëm i NATO-s o nga shiven lajmet, duke shikon ti. Se ke qenë me mua. Po nuk është kjo tash, po ta lidhet kjo se ku jam. Kishte në krah kryeministrin e Estonis, të Polonis,
të Finlandës dhe Ramën në Hollandë. Sigurisht, sigurisht, po. Sepse Vučić që tha, unë s'di gjë për këtë anullimin e Open Balkans, do të thotë që Rama do të japë një shpjegim. Jo, Vučić, si jo. Jo. Jo, Vučić është dëgjoj ka qenë në mendin e tij. Jo, dakord pra. Po pra, unë shoh këtu. Në mendin e tij, ky e ka filluar dhe ky e mbaron kur do ky. Vučić po tall atë që stuhet me ne. A e di pse? Sepse sheh që Albin Kurti thotë që Rama do më shumë Vučićin se sa shqiptarët e Kosovës, e thot deputetja kryeziu e Albinit. Ajo tjetra e RTS e Radio Televizionit Kosovës sot mos shkonin në Shqipëri. Dhe Vučić është në rregull, mo vlla. Vučić është shef që ne zihemi me njëri tjetrin, që smerremi vesh në shqiptarët me njëri tjetrin, dhe Vučić bën politikë, mo për çfarë sundo. Vučić është në rregull. E di shumë mirë Vučić që nuk ka Open Balkan kur Ramën e marrin si antar të NATO-s në Hollandë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s dhe thotë që do të çojmë forca shtesë në Ukrainë, dhe ndërkohë ka kryeministrin e Ballkanit Okay. Të NATO-s në krah. Pra, dy janë misionet e Ramës, po thua, njëja me samitin e Berlinit, dhe çështja e luftës. Çështja e luftës, mo. Se duken shaka këto, po, përparimi thot qa luftët. Por e një zëvëndës perfekt. Por e të thash faktin, mo. Të thash faktin. Fakti është që Rama ka qenë Hollandë, e ke parë. Pa qa, mo. E ke parë, po mirë më të shishë shef Fisnikun dhe nuk shef Ramën me sekretarin e skalojnë se nuk është. E Hollandës. Po mua mos më vënd diskutim faktin, ore. Ore, gjove sot. Faktet, mos më vënd diskutim. Faktet, kush janë faktet? Një javë më parë kemi qenë të studio, faktet është një javë më parë nga kjo studio, kemi ndjekur live, sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, me vendet afër Ukrainës që tha do shtojmë forcat e NATO-s, dhe në këtë konferencë që i thirrur Rama, çfarë dreqi ndonte Rama aty, ma shpjegot dot? E Gjovës Ganin çfarë tha? Ore, ma shpjegot dot ti. Aty zotri tha janë amerikanët e turqit. Ore, Gjovës çfarë tha? Çfarë do Rama aty? Çfarë do Rama aty? Zotri tash më zbotë si. Një sekond, Flokë, se kemi një lajm nga Kosova. Shqyqy që kemi Edi Rama se do vdesin. O, o mi, ka qelluar një sekond, një lutje ministri Amerikan dhe Bashkimi Evropian ka dhënë për te Rama. Po nuk është propagandë që Rama ka qenë në konferencë, po se kanë propagandë, pra ky është problemi. Lenamo burr. Po ikte në ngrat atëherë me Saljani me doktorin. Po ikte, bëj fushat në Rogozhin, ma vetë kot. Do flasim tani për Amerikën, do flasim për Rogozhinën. Nuk kemi përzier lokale. Ma vetë në ngrat është. Unë jap fakt bie atë. Ja, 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 ku ja. Ja, është marrëveshje me doktorin. Gjithologu. A është fakt ai? Po bën gjithologun. Po çfarë gjithologu shif dokumentin është 3 herë tapin kë. Ekspertë gjeopolitikës tash. Ja, unë mik ja ku e ke faktin dokumentin. Ky është dokumenti i marrëveshjes famshme që ja mesa, pra Amerika përpara edhe pse nuk u konkretizua asnjëherë kjo marrëveshje, ja, thjesht ishte e firmosën. I bën të gjitha ato. Më fal, e firmosën përpara Trumpit, pra amerikanët i kanë dhënë okay kësaj gjë. Sigurisht, padyshim, padyshim. Kaç mbaroi muhabeti. Kthehemi te kjo, pse Rama tha boll me Open Balkan. Un hy nga në ata opozitar që pavarësisht se kam kritika shumë të forta për mënyrën se si qeveris Rama, besoj se në politikën e jashtme atë më tepër kur është fjala për Kosovën, jo vetëm Rama, por çdo politikan shqiptar mund bëj gabime, por jam i bindur që nuk bën gjëra të qëllimshme kundër interesave të Kosovës. Domethënë, unë i përjashtoj nga çasjet dhe nga mendimet e mia të gjitha ato teori që thonë që Edi Rama, me që është opozitar me ne, me që ne jemi kritik me të për shumë gjëra. I shërben Vučićit. Po i shërben Vučićit. Unë nuk e besoj. Jo, e qartë, e qartë. Por në të njëjtë, në këtë kuadër, unë nuk besoj që këtu ka ndryshuar diçka, ka ndryshuar. Absolutisht. Sepse unë nuk besoj që Open Balkan në 2 vjet në çdo mbrëmje na mbushte mendjen që Open Balkan është ideja më e mirë. Unë nuk besoj se Open Balkan ishte. Dhe kjo është normale, se kemi rastin e Mujahedinëve. Mund të ketë qenë presion ndaj BE-s, më bëj. Jo, një sekond, lutem. Kemi rastin e politika, politika për të më këmbur. Yes, po. Është shumë e qartë që Edi Rama është tërhequr nga kjo iniciativë. Po. Sikurse un kam bindjen që kjo iniciativë ishte një nga mënyrat e cila mund ta sillte atë njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë, mund ta përshpejtonte këtë proces. Po. Ishte mënyra e gabuar, sot bijem dakord që ishte mënyra e gabuar. A duhesh Edi Rama ta parashikonte që në fillim, por kaq e lehtë për të parashikuar nuk ka qenë. Pse? Pa. Sepse askush nuk e dinte që Albin Kurti do të mbante këtë qëndrim kaq refraktar edhe kaq në kundërshti edhe me të gjithë aleatët tanë. Po. Kështu që ajo që mendoj unë është që Open Balkan ka qenë një gjë e gabuar, që rezultoi e provuar si një gjë e gabuar, por jo e bërë e qëllimshme nga Edi Rama në gjykimin tim për të
për të dëmtuar Kosovën edhe interesat e shqiptarëve në Tiranë. Tani, përpara se që të bëjmë edhe një lloj balance fare të vogël të kohës, edhe unë ndaj të njëjtin mendim që një ish president amerikan në çdo moment të jetës tij, pavarësisht se është ish president, ka qëndrime në të njëjtin linjë me shtetin që ai përfaqëson dhe është përfaqësuesi më i lartë që mund të ketë ai shtet. Është linjë serioze zyrtare e deklaratat e Bill Clinton nga Tirana në thelb janë deklaratat të Shteteve të Bashkuara, të cilat nuk ndryshojnë fare as me deklaratat e të dërguarit special të SBA-ve në Kosovë, në qasjen e tyre, as me ato të aleatëve kryesor të SBA-s dhe aleatëve tan kryesor që është Bashkimi Evropian. Dhe deklarata është shumë e thjeshtë dhe mesazhi është shumë i thjeshtë. Në Kosovë është duke ndodhur një përplasje në veriun e Kosovës dhe për fat të keq strumbullari dhe shkaktari i kësaj përplasje po dizenjohet sikur shteti i Kosovës dhe kryeministri Albin Kurti. Po. Dhe mesazhi i Bill Clinton ishte shumë e qartë. Neve i kemi krijuar ato katër komuna që serbët kanë pushtet atje. Kështu që kjo sjellje që po ndodh në katër komunat në thelb as nuk po e bën Kosovën më të fortë, as nuk po e bën Kosovën më sovrane, por në thelb po prek interesat e vetë Kosovës, sepse Kosova është ende në procesin e pavarësimit dhe sovranitetit të saj, dhe ky proces kalon domosdoshmërisht nga një pakt me serbët, e të paktën nga një pakt me serbët në veri të Kosovës. Nuk ka asnjë mundësi tjetër. Lajmi që vjen nga Lajçak, që ka takuar edhe Osmanin edhe Kurtin, është që po përpiqemi thotë të heqim masat ndaj Kosovës, por BE ka gati sankcionet edhe për Serbinë. Vendimin e marrin vendet anëtare. Pra, edhe Serbia nuk është se është në një situatë rrosë. Neve jemi mësuar që gjithmonë Serbia të merrte sankcione nga ndërkombëtare. Sepse shqiptarët kanë qenë gjithnjë në një linjë me ndërkombëtare. Sot për herë të parë na ndodh që e marrin kosovarët sankcionin dhe e kanë marrë të parët, për Serbinë është akoma në projekt. Po. E gjithë kjo retorik bëhet për ta vënë në vëmendje. Ne kemi vënë sankcione ndaj Kosovës sepse jemi kritik me qëndrimin e qeverisë Kosovës dhe i kërkohet qeverisë Kosovës të reflektojë. Dhe në gjykimin tim është absurde këmbgulja e kryeministrit të Kosovës. Është absurde, nuk mundet, edhe sikur të ketë drejt. Nuk mund të ketë drejt kur i ka të gjithë kundër. Okay. Ka të gjithë faktorin ndërkombëtar kundër, ka shtetin mëm kundër, ka të gjithë opozitën e tij kundër, ka të gjithë miqtë e Shqipërisë kundër. Ka krijuesit kundër më. Që kjo po dëmton vetë Kosovën, vetë shtetin e Kosovës dhe ecja në këtë rrugë është një çmenduri. Me sa duket bëhet vetëm për efekte elektorale, me sa duket jep rritje të mbështetjes politike brenda Kosovës. Atëherë këtu dalim një tjetër problem më të rënd ama. Dhe absolutisht. Që shoqëria e Kosovës që nga problematike. Si? Pra në qofë se Albin Kurti, jo një sekundë, populistët duhet ta themi, se na ndjekë shumë në Kosovë. Qofë Albin Kurti duke dalë kundër amerikanëve, rrit pikët në popull, atëherë problem që nga populli në Kosovë. Unë zgjej arsye tjetër sepse ai po e bën. Populli bie që populli që nga nuk që nga ai duan me katën e logjika, nëse nuk e bën për arsye populiste dhe elektorale i bie që po punon kundër shtetit të Kosovës, nuk e mendoj dot këtë gjë. Është absurde. Por nëse ai rrit pikët duke i rënë fort, duke kundërshtuar amerikanët, i bie që kanë problem. Shiko, edhe popull shumë të zhvilluar kanë rënë prej populizmave. Jo me një popull i vogël si Kosova, e cila një popull që ka qenë i përndjekur dhe i dhunuar gjithmonë, që sigurisht sedrën e tyre e përkëdhel shumë kjo ideja që tani jemi sovran, mund t'i themi jo edhe BE-s edhe Amerikës, dhe s'është fare çudi që ata të bijen prej e populizmit. Por s'ka politikan më të keq që vë në humnerë, në buzë të humnerës fatet e kombit të ti, aq më tepër në pozitën që është Kosova, vetëm për të rritur ca pikë në klerë. Një fjali për ta plotësuar. Sot një media ka publikuar një dokument mbi 50 faqe të brëndshëm të lëvizis vetë vendosje, ku... Epa, duhet parë sa i vërtet është ai tani. Tani unë... Tani mos të punojmë ne me metodat e Albin Kurtit. Ai njeriu, që nxjerr Berat Buzhalën me targat falsifikuar. Jo, tani e kanë nxjerr Albanian Post që
ai njeriu ka, ka një fëtyrë që i ka vërë saj. Dhe është dokument që... Lutem, dhe në ta marrë me rezervë, okej. Okay, me rezervë, po në komunikimin e brëndshëm, thot që shpërndani sa më shumë sa shëtheme, sepse kemi të bëjmë me një popull 20% analfabet funksional. Pra, kemi të bëjmë me ca budalla me ata populiste pra. Shpërndani sa shëtheme. Okej, okay, kjo është pastaj propagandës. Më erën, po unë edhe një herë e përmend si fakt, nëse Albin Kurti rrit pikët e tij në tek populli shqiptar i Kosovës, duke bërë politikë anti-amerikane, atëherë këtu pastaj problem. Jo, s'është anti-amerikane, është politikë sovraniste, po gjithsesi, e cila në thelbe dëmton Kosovën sot. Kjo është. Okej. Haklaj, për të mbyllur këtë çështje, pse Albin Kurti dhe tek pyetja që kishim në raport me pse u tërhoq Rama? Po pra thash që në fillim, nëse më lën minutat, do ta shpjegoj. Po, minutat i kemi ore, por jo historinë do të përbashkëm pastaj. Vizita e Bill Clintonit është e koordinuar. Po. Me platformën që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, nga dishullin ilirik dhe për Ukrainën. Po. Sepse kemi thënë në disa emisione që Putin ka zhvendosur betejën Ukrainë në Kosovë, e konkretisht në veri të Shqipërisë. Bill Clintoni deklaroi se unë isha në Londër para 2 muajsh. Tani në Londër do të shkoj presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Në gati do vendoset në Lituani dhe pastaj në Finland në Helsinki. Pra, kjo është për ta uzurpuar, për ta marritur të klapuar Putinin, carin e fundit, i cili nuk po arrit të realizojë atë ëndër që kanë patur dinastia Romanov, për ta kthyer Moskën Roma e tretë dhe për ta kthyer, pra për ta realizuar panslavizmin. Okay. Pra, në këto kushte Putini po përpiqet të ruajë këtë Rusi që është. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndryshim qendrimin ndaj Iranit, çka pa me Mujahedinë këtu në prag të vizitës së Bill Clintonit. Kanë ndryshim qendrimin me Kinën. Kina ka ndryshim qendrimi me Ukrainën. Pse ka ndryshim qendrimi Kina me Ukrainën? Sepse Kina furnizohet me ushqim me gruhur për derat që kanë në Kinë. Pra nuk do të aprish tregun ajo. Okej, okay, çështje e tyre gjeopolitike, po. Çështje e tyre gjeopolitike. Jo, po, çështje e tyre gjeopolitike dhe çështje e tyre ekonomike. Okay. Siç zonja Albin Kurtit, po, është drejtoresha e kompanisë audituese të elektrodistributionit në Serbi. Çdo më thonë, masqaro pak. Po, do të thonë që ky sektor po privatizohet. Nusja Albinit, zonja Albinit, është zgjedhur, do të thonë, zgjedh kompania norvegjeze dhe kjo është drejtuesja kësaj kompanie. Jo, kompania është zgjedhur në Serbi. Jo në Serbi, Norvegji. Norvegji që do monitoroj, do auditoj për privatizim elektrodistributionit. Do të thonë që nga nishi gjerë në Maqedoni, hapësirën e Serbisë. Është fakt ky se kjo është e rëndë nëse është. Se si mundet që Zoti Denis. Jo, dakord, po duhet nëse kjo vërtetohet që pra Zoti ju Denis, që Albin Kurti i ka krijuar hapësirë bashkëshortit. Si ka krijuar Albin edhe herë. Mos më keq kuptoj. Sigurisht pra, po. Nëse çdo lidhje që ka lidhje kompaninë bashkëshortit me Serbinë, është problem për to. Edhe herë. Po. Mos më keq interpreto çfarë thash. Kompania është një kompani konsorcium nga Norvegjia, drejtuese është zonja Albin Kurti. Okay, kjo kompani do shkon në tregun serb. Kjo po auditon për kompaninë më të madhe. Këtu është lidhje, pra, si mund të thotë? Ai është sektor jetik, pra siç është imani për Kosovën. Jam dakord, po si mundet që bashortja e kryeministrit të Kosovës të ketë këtë lidhje drejt për drejt me një sektor privat serb? Këtë e kanë bërë ata patriotët, që thonë se Albin Kurti është Ismail Qemali i dytë, Hasan Prishtina i tretë. Është fakt kjo që po thoni se kjo është shumë e rëndë, nëse është e vërtetë. Kur ka, nuk, kur jo, dakord, po ju e dini që ndiqeni shumë në Kosovë. Të dhëna bën konflikt interesi kjo. Tani. Ti, jo, nuk e di edhe nuk dua ta analizoj se duhet të parë, po nuk e di nëse ajo është një kompani ndërkombëtare, s'di ç'a them, është një kompani norvegjeze, ajo ka drejt pse këtu. Unë nuk akuzova. Unë fola, bëja një paralelizëm me tregtin nga Kina. Bëja një paralelizëm nga Kina. Nga Kina në Ukrainë, ashtu si që pëthem që tregjet e gazit e të naftës të bashkëpunimit të Gjermanisë me Rusinë janë shkatruar tashmë, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës po tregojnë si janë lider botëror. Dhe kanë kushtuar vëmendje të veçantë nga dishullit ilirik. Tani, Open Ballkani, kishte synimin për të pajtuar serbet me shqiptarët, çka nuk bën të dotë. Ashtu si që janë bajtuar pas luftës 100 veçare, anglezët
anglezët me francezët. Po. Tani, kush është autori i sovranizmit, që e kemi të gjuar shpesh sovranizm. Arkitektet sovranizmit janë Ferdinand i III dhe Ferdinand i III dhe Kristina, mbretëreshë e Suedisë, që në kohën e betejës të madhe, por përprit, këtu në sovranizmit, Gjermanët dhe Francezët kanë hartuar Evropën moderne pas BTS 30 vjeçare dhe traktatit i Vestfalisë. Tani, Gjermanët dhe Francezët janë ata që kanë bërë doktrinën e Serbisë me Kosovën, që ka sovranizmin brenda. Ta që përtasin sovranizm, e që janë anti-amerikan, pra që në kanë edhe francezët, edhe gjermanët, që kanë modelin në tyre, që i kanë braqit, që edhe Zoti Rama, thëtë kanë braqit një model, to. Dhe unë i kanë propozuar dhe në këtë studi e disar, Zoti Rama të parqesin dhe i model qeter, pra autonomin e lukin e Spreshevës. Kur tha, që tha avokati, e prejkë me të drejtë, tu që nuk janë në kota të, Zotri. Janë 60%, e Sanxhakut e Novi Pazarit janë bosnjak dhe shqiptar. Po. Dhe nëse ti kërkon autonomi atje, mund të kërkojnë autonomi dhe ata aty. Ka prej kohësh po kërkojnë në Vojvodinë, të jenë federatë me Serbinë. Okej. Okay. Pra të jetë njësi dy, domethënë me dy njësi federative, me dy njësi. Rama, dhe Vučići aty nuk ju ajep. Dhe këtu e kërkon autonominë në Kosovë. Utërhoq pse Rama? Ja kërkuan amerikanët apo erdhi koha që s'mbante më opo market? E thash Rama nxitoi pa ardh Bill Clinton në Shqipëri. E thash edhe një herë. Unë mendoj që pra kërkesat e tyre po. Ne në aspektin thelbësor e analizuam edhe me drejtë dhe shumë mirë analizuam vizitën dhe mesazhet e Bill Clintonit, meriton një fjali edhe forma dhe në formë binte në sy mungesa e presidentit të Republikës që mos qofsha i sakt, por u dukte sikur ndodhte vetëm e vetëm që t'i linte protagonizmin kryesor kryeministrit. Dhe nëse kjo është për këtë arsye, pra mungesa e të parit vendit ton në vizitën e Bill Clintonit, vetëm që Edi Rama të dilte sa më në pak, kjo është një gjë jashtëzakonisht shumë e rëndë. Ne presidentin e kemi për ta pasur kryetarin e shtetit dhe nuk e kemi një kukull i cili kur dua me nxjerrim, kur s'dua me një kukull i cili është në funksion të vëmendjes së kryeministit. Ke diçka, ka diçka për këtë mungesën e presidentit për arsye shëndetësore, është në parim, është e konfirmuar 100%? Tani un kam komunikuar me stafin e ngushtë presidentit. Ishin gjithë presidentët aty, me Idani, Topi, ishte edhe presidenti Edi Denis, kam vetëm një gjë. Kishte vetëm një gjetje ai organizim. Ai president e meritonte atë pritje nga gjithë shqiptarët për hir të asaj që ka bërë për kombin ton. Por gjetja për mua e para herë ato njerëzit që ishin ftuar aty dhe protokolli nuk është bërë vetëm nga kryeministria, që të kuptohemi. Po. Është protokolli përbashkët me ambasadën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe nuk diskutohet. Dhe pra mungesa e Berishës kuptohet se sinon grata. Dhe Tritan Shehu më, se isha sot një televizion, të pësës kam ftesë unë, se je pas atit më Tritan, kaq. Po Ilir Meta? E një të rasyje se është pas Berishës, apo ka diçka tjetër? Nuk e di. Por, në qovë se është e koordinuar agenda me ambasadën? Protokolli i shtetit shqiptar... Më të themë se si që presidenti që punë, le më si e në të strategisht e Begaj. Presidenti Begaj ka qeni ftuar në pari vëndit. Pa tjetër. Pa tjetër ka qeni ftuar. Pa tjetër, në më thonë... Në qovë se ka qeni ftuar, është tjetër që ka qeni ftuar. Po një gjë, se nuk... Kusht këtë qeni ftuar, ma? Presidenti. Ore, pëse vë njëri ndyshim që ka qenë iftuar, puna është pëse s'ka vajtur, se s'ishte. Jo pëse a ka qenë iftuar, pëse diskutohet. Vetë Begaj thot që kam qenë zaift. Jam sëmur, tani si mund të temi. Sa kur ta kemi, kur ta kemi, leta i thot. Ajo, pjesa më e bukur e gjitha ti eventi, dikush ishte më. Aty, vërtet nuk ishte iftuar asnjë nga Kosova, dhe kjo kam përshtypjen se është sankcion i ambasadës amerikane. Po aty ishte ftuar populli i Kosovës, ishin ata fëmijët që kishin erdhur. Të gjithë, okay. Le ta ndiejmë një video dhe kalojmë publicitet tek tema tjetër. Video e fundit për këtë temë lidhet në fakt është një video që e ka publikuar vet kryeministri, por meqenëse i përmendi fëmijët, janë disa falënderime që vijnë nga fëmijët e Kosovës dhe ndoshta ka qenë pjesa më e bukur e ceremonisë së zhvilluar dje. Ndiejmë videon publicitet dhe rikthehemi me pjesën e dytë, temën e dytë për ndryshimet kushtetuese që me sa duket po zihen dhe duket se do të jenë pranishme në politikën shqiptare.
I am Clinton Berisha. My name is Clintonita. My name is Clinton Gravanica, I'm from Klina. I am Clinton Ferizi. Unjam Clinton Bajgura. I'm Clinton Goshi from a small city called Lipjan. I am Clinton Imere. Thank you, Bill. Thank you, Bill. Thank you, President. I am Hilary Shabiu. Thank you, Bill. I am Hilary Alidema. Thank you, Bill. I'm Bill Clinton of the Kosovo. Thank you. You are Bill Clinton of the world. Thank you, my dear Bill. Rikthehemi në temën e dytë të emisionit, ndërkohë që në një farë mënyre çështja e Kosovës është në vëmendje të medias, disa parti të djathta kryesisht, por edhe disa përfaqësues të shoqërisë civile kanë hedhur idenë e ndryshimit të sistemit zgjedhor, madje kanë bërë ftesë edhe për dy partitë mëdha, edhe pse një parti e madhe ka një krizë të madhe, edhe kriza është shumë e madhe dhe nuk merret vesh se për kë nga këto dy PD në një farë mënyre ka qenë ftesa për të rishikuar sistemin e zgjedhjeve dhe ndërkohë që është hedhur ideja e disa pikave që besoj mendimin e gjithë do doja t'i lexoja shpejt e shpejt, sistem proporcional me 3 ose 4 rajone, ndryshim i formulës së ndarjes së mandateve, listat hapura për deputet dhe këshilla bashkiak, 5 preferenca për deputet, 2 për kryebashkiak, pra paga shumë si sistemi në Kosovë, ku çdo qytetar do kishte mundësi të zgjidhte 5 deputet dhe më pas do të bëj renditja tyre. Votime post i diasporës, votime elektronik post brenda vendit. Ulja e moshës së votuesve në moshën 16 vjeç, aktualisht është në 18 vjeç dhe prag rajonal 1%. Këto janë ndryshimet e hedhura ditën e enjte. Ndërkohë, pak minuta ose gjatorve të pasdites së sotme, Lulzim Basha, i cili ka qenë ai që ka formuluar gjatë gjithë këtyre kohëve idenë e ndryshimeve kushtetuese, fillimisht doja të mendimin e gjithë më mundsoj platformën Bashkë, ato që ne kemi thënë dhe stërthënë, janë 4 pika të platformës Bashkë, ku ai propozon pikërisht, këtu jemi me propozimet e reja të pasdites së sotme, po këto është platforma e parë, vetingu i politikanëve, kufizimi në dy mandate e kryeministrit, listat e hapura të kandidatëve në zgjedhje që pak a shumë përkon me idenë e partive të djatha dhe vota e migrantëve dhe këto dy pika janë të ngjashme me propozimet tuaja apo jo zoti Topullaj, por më lër dhe pak të bëj shtjellimin. Ndërkohë sot Basha ka vjuar më tej propozimet e tij duke hedhur idenë edhe të disa ndryshimeve të tjera. Të ndryshoj formulimin e emocionit besimi dhe i mosbesimit. Praktikisht sot kryeministri është i pamundur të rrëzohet me një mocion mos besimi apo besimi në parlament falë ndryshimeve kushtetuese të 2008-ës. Numri i ministrive dhe rritja e borxhit publik me ligj nga parlamenti, thotë Basha, janë të gjitha propozimet e reja të hedhura gjatë takimit të sotëm në Divjak. Heqjen e kontrollit politik ndaj punojësve të administratës, kjo pastaj kërkon një shtjellim më të detajuar dhe zgjidhje president nga populli. Këto janë 4 pika të cilat në një farë mënyre janë risi të propozimeve të Bashës. Po kthehemi tek propozimet e partive dhe shoqërisë civile për të ndërthurur me këto që ka thënë Basha. Fabian, këto dy ka ngjashmëri në këto propozime me ato që kërkoni dhe ju? Në pamjet parë ka ngjashmëri, ne dhe partitë politike dhe faktorët që janë mbledhur dhe kanë bërë propozimin për ndryshimet së sistemit. Ju kërkoni vetëm ndryshimet sistemit zgjedhor, jo këto që kërkon Basha. Janë formacione dhe mbështetës të idesë që Shqipëria ka nevojë urgjente për një reformë. Ja keni bërë këto kërkesë për ndryshime. Të thellë kushtetuese,
Por neve në fazën e parë kemi paraqitur një projekt i cili mund të realizohet edhe vetëm me ndryshime ligjore, duke pasur parasysh që ndryshimet ndryshime kushtetuese janë shumë të vështira. Po të vini re, po të vini re kërkesat tona, ndryshimet e sistemit, po. Të gjitha ato kërkesa janë të mundura dhe mund të realizohen nëpërmjet ndryshimeve në kodin zgjedhor. Pra ju kërkoni ndryshime vetëm që janë mundur me 84 vota. Kush është problematik? Pra ne në këtë materialin pika 3.1 dhe pika e 5 janë të ngjashme me propozimet e Bashës, me sa shohun. Absolutisht. Tani Basha ka bërë diçka shumë më të gjerë, ka futur konceptin e reformës së thellë kushtetuese. Në fakt zoti Basha hallin e vetëm që ka sot është marri drejtimin e Partisë Demokratike. Atë ka të garantuar, kur ka pasur, kur ka pa për një parti e cila të ketë një lloj elektorati, ky është për momentin halli i tij kryesor. Zoti Basha ka pasur mundësi reale për të realizuar këto reforma, sepse ka qenë për një kohë shumë gjatë lideri i opozitës, i cili mund të jepte ton dhe mundësi këtyre ndryshimeve që të realizoheshin. Atëherë kur e kishte këtë mundësi, pothuajse veprimet e tij ishin kundër kësaj reforme. Sot që mundësitë i ka shumë të kufizuara, është bërë mbështetës i flakë. Gjithsesi ne nuk përjashtojmë asnjë njeri, ne duam mbështetjen e secilit, aq më tepër deputetëve, për të realizuar këto. Ç'a ishim ne partitë politike dhe faktorët që kemi bërë këtë propozim. Ne jemi disa parti të reja, faktor politik që në fillim kemi shprehur problemin e madh që në gjykimin ton ka Shqipëria, që është ky sistemi i kryetarokracisë. Po. Ne jemi të gjithë ata faktorët politik edhe aktorët politik të cilët e kemi dënuar që në fillim ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 që në gjykimin ton kanë krijuar një sistem shumë të keq në Shqipëri, atë sistemin e kryetarokracisë i cili në thelb ka zvogëluar demokracinë. Okay, po. Ne jetojmë në një sistem politik që nuk i ka më populli në dorë të marrë vendimet, nuk është më populli që përzgjedh përfaqësuesit e vet, por janë disa kryetarë partish që kanë një pushtet absolut, ata zgjedhin deputetët dhe kryeministri, që është kryetari më i madh i partive, ka pastaj një pushtet i jashtëzakonshëm i cili nuk rrëzohet dot asnjëherë ditën që arrin e merr mbështetjen. Dhe në gjykimin ton, themeli i këtij sistemi jo demokratik të kryetarokracisë është pikërisht sistemi zgjedhor. Është sistemi, mënyra se si ne zgjedhim përfaqësuesit tan. Po. Sistemi zgjedhor është themeli i sistemit të kryetarokracisë. Sepse nëpërmjet sistemit zgjedhor, do të jem shumë i përmbledhur, nëpërmjet sistemit zgjedhor ne i kemi lënë këtë fuqinë e madhe kryetarëve të partisë. Ju synoni ta ndryshoni vetë pa vullnetin e 12-ve sistemit? Jo, patjetër. Derisa kërkoni referendum, se kjo është ideja. Patjetër. Shikoj çka kemi bërë ne. Ne kemi marrë iniciativën e ndryshimit ligjor, i cili e hap sistemin zgjedhor nëse adoptohen kërkesat tona. Ne do luftojmë në të dy planet, pra do luftojmë edhe në parlament, që të arrim të bëjmë numrin e nevojshëm të votave prej 84 votash për të ndryshuar kodin zgjedhor apo ligjet të tjera që e bëjnë të mundur hapjen e sistemit zgjedhor, por nuk do të mjaftohemi, sepse ne jemi të qartë që këtë sistem zgjedhor e kanë përcaktuar dhe e kanë bërë të tillë dy forcat kryesore politike, sepse ato favorizohen nga ky sistem zgjedhor. Tani, një prej tyre, që quhet Lulzim Basha, pëlqen apo s'pëlqen, kërkon ta shëm atë që është, sepse pikat e Bashkës pak a shumë kërkojnë rëzimin e 2008-s, pak a shumë. Unë do të vi edhe te kjo analizë. Nëse deri dje kemi pasur... Nëse Basha do të kërkon, ose do të kërkonit edhe mbështetjen e Bashkës... Pa tjetër, të kujdo, po? Edhe të Sali Berishës, dhe të kujdo, dhe të vetë Edi Ramës. Qëllimi jonë është të realizojmë dhe të hapin sistemin, po? Që të drejtën për të zgjedhur ta ketë qytetarët dhe ta ketë populli dhe të zvoglojmë pushtetin e kryetarëve të partive dhe të kryeministrit dhe të gjithë këtyre krerëve të institucioneve që ditën që e marrin postin e kthejnë në feud atë institucionin. Okay. Dhe ne nuk kemi asnjë problem. Që ta përhapim pak bisedën, lutem. Po, Fabian, e njëjta gjë po të kërkoj siç i thash do të dalë. Dy forca politike kur ishin dy kryesore, dy polare kemi pasur skenën që mbështesnin
dhe këtë sistem elektorale, këtë sistem politik se përfitoni njësoj. Sot për shkak të ndarjes, dhe prandaj unë gjithmonë them që kjo ndarje që i ka ndodhur opozitës dhe kjo përçarje e madhe ka dhe efektet e saj të mira. Na ka mbetur vetëm një forcë që përfiton nga kryetarokracia. Që është vetëm PS-ja. Që është vetëm PS-ja. Lulzim Basha dhe Sali Berisha sot përfaqësojnë forca të vogla politike. Okay. Dhe ato janë të interesuara, kështu që ne kemi shpresë që do t'i bëni me vete. Do t'i bashkohen. Okay. Por jo t'i bashkohen se kanë interesin e tyre, t'i bashkohen sepse sistemi që kemi ngritur. E kuptova pra, kuptova, të lutem Fabian, që diskutojmë sa më shumë tema. Tani atë të bëj vetëm me tre fjali një prezantim se si bëhet. Tani prezantimin e kemi, por më lër ta përhap bisedën, pastaj do t'i jap punësinë. Atëherë, si është pritur kjo ide, pastaj ajo çfarë ka bërë Basha sot, ose sepse ai ka kaluar Basha, me sa doli qartë nga analiza e zotit Topollaj, është për një hap më tej, pra kërkon ndryshime kushtetuese dhe jo vetëm të një sistemi zgjedhor. Deri tani si e kanë pritur socialistët? Gjithë si atmosferë ndryshimesh. Si është kjo? Socialistët sikurse kanë ndier fare. Me sa un kam parë, nuk kam marr vëmendje. Po ajo që më bën përshtypje është që këta kur janë në pushtet, nuk flasin për ndryshim. Po. Deri në 2013. Edhe nga ato partitë që janë sot me mikun tim Topollaj, që sot kërkojnë ndryshim, gjë në 2013 ishin partia ministra. Partia ime nuk ekziston në 2013. Ata që janë në koalicion, ata që janë me ty, thash, jo. Nuk mund ta kërkonte. Absolutisht të burr. Po flas për të tjerë që e kërkojnë sot. Kush? Pra kur janë, jo, në 2013 s'kan qenë. Në 2008 as Dashej s'ka qenë deputet, as Agrënduka s'ka qenë deputet. Kështu që vetëm ata dy je. Jo, jo, po them, po besoj se për këta e kishte fjalën. Po, e kam dhe për tjerë, mo, edhe për Bashën, e kupton? A mirë, mirë, për Bashën, dakor. Jeni duke kërkuar dikush më shumë, dikush më pak. Pra e kam fjalën që po e zëm se e kuptua me vonesë. E kam fjalën. Ndryshimet e 2008-s janë problematike. Lejohet. E ka pranuar Rama, e ka pranuar Berisha, po nga pranimi, po pra, a, po nga pranimi që ne kemi pranuar dhe kërkojmë që ta zhbëjmë 2008. Jam dakord. Edi Rama e pranon gabim, por te 2008 deri tani për vërtetës propozimet që zhbëjnë 2008 i ka vetëm Basha. Do të shohim se kush po. Më fal. Po. Tani ajo që un nuk besoj tek atë ajo që thon po Fabiani dhe të tjerët, ndoshta dhe Basha. Po. Është kjo që këta zotrinjt e dinë që nuk ka ndryshim kushtetues, po as ndryshim me 3-5-tat pa Edi Ramën. Tjetër. Këta nuk e zgjedhin dot kundërshtarin, kundërshtari iu ka qenë. Jo, ka referendum. Referendumi nuk pyet as për Edi Ramën, as për 3-5-tat. Ore, këtu janë referendum për një çështje të veçantë. Referendumet janë histori tjetër. Ka s'ka drejt fare referendumi. Ka të drejtë se këtu s'është bërë asnjë referendum tani, po për të se s'është zbatuar kushtetuta. Referendumi është për caktim kushtetues referendumit. Apo në fakti që ka marrë Flogerti po. Kam bllokuar të drejtën e popullit për të bërë referendume. Është gabim, pra, dakor. Po është fakt, nuk është të bëjmë tani. Tani un po them si është, më. Se si duhet të jetë, është tjetër gjë, po. Si duhet të jetë ke drejtë ti. Si ka qenë? Unë po them, është gjërat është referendumi lejohet në kushtetutë. Gjërat janë në një mënyrë këtu tek ne, po, që këtu nuk bëhet asgjë pa mazhorancën. Dhe nëse ti e ke të sinqert atë kjo është kryetarokracia. Një sekond. Atë ditën që ti merr mazhorancën, ti ke çdo gjë në dorë. Po vëlla. Po pra, po a duhet ndryshuar kjo? Ndërkohë që ndryshohet me kushtetuta parashikon që populli ka të drejtat dhe populli mund t'i ushtroj këto drejta edhe me referendum. Dhe nëse mazhoranca nuk bindet, hajde të vemi në popull dhe ta shikojmë. O Fabian. Populli e mbështet qëndrimin e mazhorancës, që do ta mbaj sistemin e mbyllur apo do një sistem të hapur. Unë po tregoj shumë i sjellshëm dhe po t'jap mundësi ta thuash siç e do, po nuk po themi të kundërt gjëra të kundërta. Po them që un jam dakord me atë që thoni ju, por që të duket dhe të ngjaj si e sinqer dhe jo thjesht një kaos politike për të marrë vëmendje dhe debatin publik, duhet që kjo gjëja të diskutohet me palën që quhet mazhorancë. Pra, patjetër ne kemi edhe të ulet, un ta thash, të bëhen dhe ne negociata jo, para vetëm Edi Ramën e Sali Berishën, po ne dhe Edi Rama, Fabian, po ti për po Fabian, okay, keni bërë kësaj ideje. Po pra nuk po bëj, keni bërë negociata paraprake me mazhorancën? Se ja, këtu ne kemi propozimin publik për marrveshje.
nuk flitet që un kam këto tani bëj ti po deshte. E kupton? Ne do bëjmë politik. Një debat publik, ne kemi hapur një debat publik, do mbledhim deputetët që janë pro kësaj. Po pra po, po që të jetë sinqer. Po nuk po them që ka bërë gabim. Do jemi shumë të lumtur që pala tjetër ta përqafojë. Që në mos të tër pikat një pjesë të tyre. Që të duket, ora jam dakord, ora jemi po themi të njëjtën gjë, po që të duket e sinqert kjo gjëja, sepse ka njerëz si puna ime që janë skeptik. Themore, këta e din që nuk e duan këtë gjën, e din që edhe Edi Rama nuk e do, e hedhin thjesht për kaos politike dhe në finale ne ha se duam ne pse ndryshon asgjë. Po se fjalën, ore, erdhi ai burri me duar pastra, se fjalën thua, ti thua fjalën kemi apo jo? Fjalën kishte Sali Berisha në 2005, sa me duar pastra në 2008 i gjakosi duar. Po un po e propozoj mor. U bëj se ai ta votoi mor. Po nuk paragjykoj, s'po paragjykoj asgjë, ta votoi pastaj çdo. Po, s'u mbaroj shpejt. Nëse vazhdo. Okej, mirë, mbledhim se kemi edhe propozimet e Bashës që duhet t'i trajtoj sot, se janë interesante ato. Tani me të drejtën duket që problemi më i madh që kanë edhe propozuesit, për mendimin tim të drejtë, tregon që kërkon që të ketë paktën në kuptimin e përfaqësimit, se demokracia normalisht është përfaqësim. Unë sa më shumë të personalisht për këtë moshën 16 vjeç nuk jam dakord, ose këtu nuk ka lidhje, nuk po merrem me pikën 5 apo 6. 18 vjeç edhe kanë probleme, jo 16. Duket që problemi më i madh është sigurisht. Do në pikuria politike e shoqërisë sonë është ta mbaroj. Kuthret Qiameti, po. Duket që problemi më i madh këtu është përfaqësimi. Pra, ja, nëse do ta thjeshtoj, vetëm pika e parë po të pranohet, kemi arritur 99% të kesës. Po, edhe do ta them, sepse sistemi elektoral që kemi sot ka një problem më të madh në kuptimin e pragut. Jo më kot është ai pragu rejonal, pra 1%. 1% që kërkojnë partitë. Që kërkojnë sepse partitë e vogla kryesisht. Po kjo është pra. Ai ato problemi më të madh nuk përfaqësohen dot sepse pragu normalisht është shumë i lartë. Por jo vetëm ai. Sistemi proporcional se janë 12 zona. Sistemi proporcional pra, duke qenë se janë 12 qarqe, nëse do bëhet me 3 apo me 4, probabiliteti që të përfaqësohen normalisht është shumë herë më i madh. Po. Edhe kjo mund të jetë një pikë. Dhe jo më kot konvergojnë edhe në propozime për interesat e tyre, në një farë mënyrë. Jo, Denis, nuk është halli që të përfaqësohen edhe partitë e vogla. Është halli që vota e shqiptarëve që nuk votojnë. Jo, partitë e mëdha mos shkojnë në lum. Po jo, një sekondë. Një parti e re konkuron sot. Ka gjithë keqë të propozoni një ligj që listat e hapura nuk favorizon si hall të partive të vogla. Nuk si hall, jo. Listat e hapura s'është demokratike. Në Kukës vetëm një fjalë që ta që çdo sistem është demokratik. Mos e thuaj këtë. Jo, nuk është. Nuk është sistemi ton. Nuk është i drejtë, po jo demokratik është. Sistemin ton nuk e ka asnjë vend në botë. Po është sistemi i njohur, kjo formula e vend tjetër se ka. Këtë tonin. Kaq të mbyllur. Po mirë, po, që të jetë prudem, që të jetë demokratik. Vetëm ta saksoj se këtu abuzoni ju. Që të jetë demokratik duhet që rregullat e lojës të jenë barabartë për gjithë. Po, dhe ju kur futeni është barabartë. Është barabartë, se ju kur futeni në garë jeni njësoj me PS-n. Është tjetër gjë, ju voton apo s'voton? Është barazi, marrim popullin. Sistemi aktual, Denis, me do ta shpjegoj me dy fjali. Sistemin aktual, një subjekt zgjedhor në 12 qarqe merr në secilin qarq 8000 vota. Ka marrë në gjithë Shqipërinë pothuajse 100000 vota, hipotetikisht nuk nxjerr asnjë deputet. Po s'ka rëndsi pra. Këta 100000 veta që nuk përfaqësohen. Po s'ka rëndsi mo. Ky sistemi ka rëndsi mo. Ai demokratike që 100000 vota të shkojnë në lumë. Ti e di këtë. Po na merr që merr të mos shumë vota Clintoni dhe fiton te Trumpi. Edhe atje nuk është ide. Jo, është e vërtetë sepse Amerika është shtet federal. Një sekond të lutem. Ka rëndsi. Ne sipërim që jemi shtet unitar, semi federal. Votat në total. Tani, se përfaqësimi, nuk ka sistem ideal e kam fjalën. Përfaqësimi është shumë i rëndësishëm në kuptimin pra një demokraci e cila është funksionale. Po. Ajo që thot deri diku që thot është shumë e rëndësishme, fatikisht është e vërtetë. Pse? Po marrim sikur Luzim Basha ka marrë 108000 vota, po. 104 çfarë sikur. 105. 105000 vota. Po i quajmë që janë të atij. Nëse do ishim në një sistem proporcional, pra siç kemi aktualisht, me 12 qarqe, normalisht të ndara në 12 zona zgjedhore. Nëse këta do të jenë, nuk do jenë të fokusuara. Do marrë 4 deputet, si LSI. Mund të mos marrë asnjë. Po. Atë nuk e dim. Po. Mirë, kjo është riski i sistemit. Po jo, mund të jetë riski i sistemit, por ama bën që 108000 vota të jenë në kosh. Po të jenë. Po fal një sekond rrugën. Tani, ju e dini që partia e tretë në Britani, partia e tretë në Britani është 18-20% dhe nuk përfaqësohet gjykundi. Siç përfaqësohet. Jo, përfaqësohet parlament. O çfarë thotë? Sepse është majoritar, është majoritar. Është majoritar. Nuk ka sistem ideal, më nuk ka sistem ideal. A është parti, deli parti e tretë me 18-20% dhe s'ka deputet. Pjesa më pas, tashi, do ma lini të ambaroj të se përndyshe nuk bërëm kur. Pjesa që mund të hynë dhe shumë partit të voglat, cilët edhe ato më profesor nga një apo dy deputet, do të bënd të këtë rozën, po themi të parlamentit,
ndoshta me një kolateral më pas, në kuptimin e krizave, po themi institucionale, kupton në krijimin e majorancave, me gjobaxhi më shumë tjera, që thon t'jap votën mjep i drejtori. Mund të blehen, mund të bëhen etj etj. Pra, unë jam dakord që nuk kemi një sistem perfekt, më thon drejtën, por ama duhet synojmë tek një sistem i cili minimalisht përfaqëson të paktën stresin më të madh të si u duken propozimet, jemi konkret. Këto 7 propozime. Në këndvështrimin tuaj. Për mendimin tim, paktën për pjesën e sistemit proporcional, unë do isha dakord. Do ishe me 3-4 rajone. Okej. Për këtë po. Ndërsa për pjesët e tjera që ka hedhur zoti Basha, po se kemi në pjesën e dytë. Listat e hapura tashmë janë bërë, po ndoshta jo 100% funksionale. Haklaj. Jo listë propozimet e para të propozimet e jo jo, çështje civile dhe partive. Konstituese po them. E disa partive, pastaj të kalojmë tek Basha, po. Kur të debatojmë, duhet të sqarojmë 2-3 gjëra, që të kemi filluar ne në studio. Listat e hapura nuk janë 100%. Janë 2/3, po. Po janë 2/3 të hapura. Po, por 1/3 janë 100%. Po të bëhen zgjedhjet sot, nesër mëngjes. 2/3 janë me thyrje Hersi dhe 1/3 e caktuan përsëri kryetari. Jo. Po kështu është edhe nga gjykata kushtetuese tani. Po keq. E para. Kërkesën e para. E kam shkruar vetë dhe kam fituar vetë. E para, e dyta. Tamam. E dyta, po. Ne kemi një model spanjoll. Po. Gjoja i marrur për penguar etën për të hyrë në parlament e tjera tjera, pra është paradoks që shqiptarët kanë një model spanjol. I cilë edhe ata e kanë ndruar, më duket. Po, si, ata kanë ndruar dhe ne se kemi ndruar. Ata e kanë për shkak të këtyre minoriteteve, jo baskët, jo gjërat. Si që janë përfaqësues në bisedime në Kosovë, Borrelli përfaqësues nga Spanja, që se njef Kosovën, ai tjetri Lajçaku çek me besim ortodoks, edhe monitoron takimet Vučić. Mu ktheve prava po, pra, Vučić. Le tani të merr Vučić, Albin Kurti. Do të lë një pra, emision 2 orë në Kosovë. Tani kalojmë këtu tani. Ne kemi marr modelin spanjoll që ata kanë hedhur. Po prit për tani. Po. Korifeu i këtyre ndryshimeve, pra iniciatori është Lulzim Basha. Ka përcaktuar emrin koalicioni i qytetarëve për demokraci. Aleanca. Okay, tu ndalu tani. Aleanca qytetare. Aleanca qytetare për demokraci. Për demokraci. Kjo le të themi thirrje Bashës, përfshin dhe partitë që propozojnë këto apo jo? Aleanca, apo janë dy gjëra të ndryshme. Aleanca qytetare për demokraci. Po. Bashpunimi i vyer i çmuar me të gjathën historike dhe me dyert të mëdha që kanë dhënë kontribut për shtetëberjen. Po. Dakord? Dhe ka disa takime që nga Shkodra, Lezhë, Korça, Vlora, Kruja, ku ishte Divjaka, Divjaka që i ka hap pas hapi, i ka bërë po. Këto propozime. Kalo pak të propozimet e Bashit që unë i kam quajtë doktrina Basha në një mision tuaj këtu. Tashi, disa parti politike në vend që të vraponin për të mbështetë Bashën, to. Për protagonizëm politik, dolën dhe thanë, në fillim thanë, janë tezat vjetra, pasaj dolën thanë, i kemi ne këtë ndryshime. Bashën ka thanë, hajde të bashkohemi të gjithë Bashën. Pra janë dy nisma që s'kan lidhje me njëra tjetër, po thonë. Absolutisht s'kan lidhje okay. me njëra tjetër. Për ta sqaruar, po. Partia Demokratike, po. Ka patur dy përfaqësues, nëse ka qenë të pëllajtë. Ku? Cool. Në të takimi, në takimin në Tiranë dhe në Durrës. Ka patur Ingrid Sefën dhe zotin Kthupi, që ka qenë edhe zoti Kthupi për të respektuar, ne respektojmë çdo mendim, po trezën. Ditës së njëjtë, po. Po. Tashi ai është arkitekti i kërkimit të zhbarjes së ndryshimeve të vitit 2008. Po. Që i kemi thënë institucionalizimin e votës së lirë. Rëzimin, qarkullimin e elitave. Rëzimin e kryetarokracisë. Po, shkoj me paradoks kjo asgan. Shkoj me te. Se nuk e bëri kur kishte 65 deputet, do ta bëj sot që ka 8, po inshallah. Ju inshallah e bën patjetër. Unë të dëgjova. Ju keni kërkuar me të njëjtën. Themi dhe pyetja e Flokerit, po me majorancën ka diskutuar Basha. Po ta keni fol me ata që bëjnë apo me zotin e punës, po tallën me majorancën. Majoranca. Se ju jeni për te nëse zoti Topullaj thotë ndryshimet tona duan vetëm 84 vota, ndryshimet e Bashës duhen 93 vota minimumi. Plus që ndryshimet ligjore bëhen dhe merren referendum. Dëgjova këta. Ndryshimet kushtetuese bëhen dot. Nëse pyet, e përgjigjesh vetë. Jo, po, do të bëhet do të jap diferencë që ai pyet mes dy. Po pra, nëse më lën është komunikuar me majorancën? Nëse më lejon ta them mendimin, po them, nëse jo, unë po të dëgjoj ty. Jo, vazhdo, vazhdo. Po pra, këta kanë gabim. Po. 50.000 veta firmosin një referendum. Për të ndryshuar me referendum,
këtë ligj, duhet të marrin pjesë 50% e popullit dhe duhet votojnë 50% e 50%. E realizojmë dot ne? Po, patjetër, pse s'e realizojmë? Për një ide të mirë, pse s'e realizojmë? Nuk bëhet. Ju të dy do. Jo, keni dëgjuar kush mos ti do votoni se se ne tre të tjerë po, sepse për të shkuar 50% duhen sa milion banor duhen. Sepse pjesa më mirë janë jashtë. Keni dëgjuar kush do të votojë? Apo jo. O vllai. E keni dëgjuar tani ça? Tash ti marrim ti thoni që se fitojmë dot referendumin. Po ai ta bëjmë, jo, pse se fitojmë? Nuk arrihet 50% votojnë në të vendin. Do bësh referendum për protagonizëm politik. Jan 3.8 milion banorë. Pse mund të shumë vende fuzojnë në referendum pse që nga 3.8 milion duhet 1.9 milion banorë. Tani 2.5 janë 2.7 2.8 janë. Do të gabim se merren do të lejosh ta mbyllim në fundit votuan 1.3 dhe kanë votuar 40%. Do me lejosh ta mbyllim edhe përfundoje. Askush nuk e ka ndaluar protagonizmin politik e të hedhë ide të tij në treg. Tani këto ide e kjo doktrinë është doktrina e Zotit Lulzim Basha. Po. Tani vazhdojmë. Pra shkojmë me te, e kemi diskutuar ne këtë. Pyetje e Flogerdit, e keni me majorancën keni fol se kjo është çështja. Si do i bëj Basha këtë? Nuk është turp. Sigurisht pra që nuk bëhet pa majorancë. Ah, okay. Pra ka një se Basha, pyetja që është thelbësore, Basha këtë lëvizje këto, këto e bën me një lloj konsensus, po Basha studio, po që kanë logjikë, janë shumë këto ndryshime nga populli. Këto kërkesa sistemi totalisht ndryshon rrjedhësisht. Po. Këto kërkesa kërkojnë firmën e 28 deputetëve. Po. Dakor? Tani ne me datën 13 kemi votimin e një ligji zotëri. Disa nga protagonistët mund të bëjnë as deputet parlament, dalin spiun. 30 korrik. 13 korrik. 13 çali. Votohet ligji i spionëve në parlamentin e Shqipërisë dhe disa janë spion. Mos dalë ndonjë protagonist, e largojnë nga politika fare. Pra do të kemi zhvillime spektakolare. Disa do shkojnë në burg. Ka patur një mision për zhvillim të zgjedhjet parakoshme. Po. Për të kundër përgjigjur. E hapi sistemin kur tikin këta po e mbyllën. Si? Po ikën këta spionët, e ndihmon procesin e hapjes sistemit apo e ndihmon procesin? E ndihmon, se janë kundërshtar, por inshallah ikin. E ndihmon, pse e ndihmon? Inshallah dalin sa më shumë spionë nga këta kundërshtarët. Po pra pse e ndihmon? Është mendim unik, mbar popullor, që ky sistem ka rënë. Sepse e tha shumë bukur ti, ka prodhuar mandate në përpjesim të drejtë. Ndryshe zgjidhet ai në Kukës, pa fuqia e votës në Kukës, ndryshe në Tiranë. Ore, tani, Partia Socialiste ka marrë 47% të votave, ka 53% parlamentit. Kjo s'është demokratike. Përveç ndryshimeve. Kjo është jo demokratike, s'është pasojë. Pastaj kryeminist grek me 40% dhe ka mbi 50% të mandateve. Tani këto janë sisteme. Përveç 40% mori. Përveç ndryshimeve Kurti. Po. Përveç ndryshimeve. Po gjithë përveç ndryshimeve kushtetuese. Jo, Kurti është kombëtar. Është me proporcional kombëtar, është në raport me votat që ka marrë. Përveç ndryshimeve kushtetuese kërkohet një kontratë re sociale. Patjetër. E zgjedhësve, e zgjedhësve me zgjedhurin. Do më thuash se çfarë po ndodh në politikën shqiptare po pas hapësirës publicitare me këto? Po s'më lë as këtë. Po këto do të pas hapësirës sepse ka kaluar koha e reklama. Publicitet dhe rikthehemi. Atëherë, rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, duke u fokusuar tashmë, ju lutem regjia mbeten pak tek propozimet e Bashës, i cili kam përshtypjen apo jo Flogert që mund ta gjejë rrugën më të shkurtër për të shkuar tek veshi i Ramës sesa pjesa tjetër e politikës. Po, bravo. Kthehemi tek ato katër propozime dhe pyetja zoti Haklaj, që është thelbësore, Basha. S'me le ta mbyll mendim. Po, por duke vazhduar dhe s'me le të mbyll mendimin. Po më lart apo pyetje pastaj. Ka bërë disa propozime që kanë vrapuar ti përqafojnë. Po pra, disa parti politike. Të lutem, këtë e tha. Në fillim thanë janë teza tjetra. Këtë e tha, pra nuk është e rëndësishme. Po jo shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme me ide. Basha ka hedhë një hap kundër kryetarit. Prit. Basha. Po themu, Basha është një hap më tej, por këto hapa janë hapa të një Don Kishoti, pra i hedh sa për konsum, apo janë hapa të studiuar edhe në një marrëveshje, le të themi underground, me palën që ka gjërë ndorë në këtë vend. Kjo është pyetja. Basha nuk ka bërë asnjë marrëveshje underground. Se nëse hidhen kështu, s'kan vlerë atë. Se Rama thotë, "Ore, s'kam kohë fare ti të zgjoj." Kush ka kohë fare? S'ka këtë, ja, po ti shoj Ramat, kush i ka bërë thotë Basha, "Okë, okay, ecim, vazhdojmë." Vazhdojmë jetën.
Tani, këtu është pyetja, Basha është konkret, ka një plan që do të diskutohet me të madhin e shtëpisë për momentin apo i hedh kot? Tani. Ne do kërkojmë pastrimin e politikës shqiptare. Duke filluar nga vetja. Dakor? Po. Do votohet ligji në parlament. Partia Demokratike, për shkak unë do ta propozoj gjë këtu. Që do t'i propozoj unë për vete kryesisë, që gjithë kryetarët e Partisë Demokratike të rrethëve të Këshillit Kombëtar të marrin certifikatën e tek autoriteti dosjeve. Minimalja. Do ngelni pa kryetar partisë. Të bëjnë vetingun politik. Po, brenda vetes. E ka bërë Bindja Demokratike në 2019. Të bëjnë vetingun politik brenda vetes. Kandidat. Po, tani të kthehem tek propozimet që ka bërë Basha. 2021-shën, 2021-shën. Ato që kanë qenë në disa emisione, tham, Basha ka shkuar me tej. Në fillim tha rritjen e kompetencave të presidentit, tani kërkon president nga populli. President nga populli. Dakor? Po. Dhe pastaj tha ndryshimin e Haklaj, të gjitha këto të katëta janë shumë bukura. Pika e parë shumë pozitive. Pika e dytë prapë shumë pozitive. Edhe treta nuk e këtoj, treta ndoshta kjo është pastaj më shumë propagandë. Pika e katët shumë pozitive. Problemi është ka një mënyrë Basha për ti mos më thuaj çfarë, më thuaj si. Po për si ka, si s'ka pra thash, ti the marrvesh underground. Po. Basha s'ka bërë marrvesh underground. Basha po kërkon një marrveshje publike. Me Ramën në këtë rast. Publike me gjitha forcat politike. Po tani gjithë me kë, me gjitha u buri dhe ose me doktorin. Po tani me Metën në takata deputetë. Ti zotri, ti the majoranca? Po. Ti the majoranca? Ka një kompleks çuditshëm ta. Po. Të lutem. Ti the majoranca? Se është lajm ky, qofse Basha po kërkon një marrëveshje me palën kryesore. Ti the majoranca nuk po reagon, po treguhet refraktare. Po Fatmir Xhafa, çfarë tha zotri? 2008 ka rënë. A është njëri nga ata të reformës kushtetuese? Po. A është një zë i fuqishëm? Po. Pra tha ka rënë. Tani Fatmir Xhafës ju përgjigj majoranca i çoi me urgjencë me 13. Korrekt ligjin që Zoti Xhafa del nga parlamenti, sepse ka qenë funksionar. Apo jo? Pra, ajo që ka ndodhur në PD, kjo tregon, kjo do të ndodhë në PS. Jo, një sekond, një sekond. Tani se këtu ka një logjik. Si e shtroni ju thoni që majoranca nuk është interesuar për këto? Jo, majoranca. Majoranca është interesuar, pra. Po gjersa godet Fatmir Xhafën që është prop ndryshimeve, se ju thoni 2008 ka rënë në këndvështrimin e Xhafës. Jo, e ke dëgjuar deklaratën mes këtij? Po dakor pra. E ke dëgjuar deklaratën? E ke dëgjuar apo? Po e kam dëgjuar. E ke dëgjuar? Ka rënë thot. Ndërkohë majoranca i hakërret Xhafës, atë tregon që po pra, majoranca e çoi ligjin atje, sepse do ta çon deri vitin tjetër. Tani ndërkohë, njerëz që pranë majorancës than do kemi zgjedhje të prakushme. Si do kemi zgjedhje të prakushme? Se duhet të ketë faktor të brendshëm e faktor të jashtëm që përgatitin zgjedhjet e prakushme. Si u bën zgjedhjet e prakushme? Si u tek majorancës? Jo, më zotri. Jo, a bën zgjedhje. Po si bën zgjedhje? Mjafton Rama të si mjafton Rama? Deklarohet. Si mjafton Rama? Pse do shkojnë tan zgjedhjet e prakushme? Këta që po kërkojnë ndryshime kushtetuese? Po pse çfarë? Pse do shkojnë? Po do shkojnë te Rama? Jo, më zotri. Tani problemi është nëse Rama zgjohet një ditë dhe thotë do të shkojnë zgjedhjet e prakushme, si çfarë bëjmë ne? Si zgjohet? Me gjithë vullnetin për ta dalur se ndalon. Çfarë ka propozuar Basha deri sot ka ndodhur? Ka ndodhur dekriminalizimi? Po mirë, ato janë kaluar tani. Jo, e kanë qenë skeptik njerëzit. O Azgani, ke marrë frytet e atyre mo, ke kanë ndonjë dekriminalizim pas atyre, iku mbaroi tani. Është ligji 2008 s'ka rënë, pas kanë s'ka opinionist, s'ka politikan që del e flet dhe nuk thotë. Okej, ka bërë edhe rrugën e kombit Ulzim Basha, po 2008 ka rënë. Tash kush nuk pranon këto ndryshime kushtetuese? Rritjen e forcës presidentit, borgjin publik të kontrolluar nga parlamenti, heqjen e kontrollit politik ndaj punojësve të administratës, pra janë disa ndryshime që bëjnë një doktrinë e cila mbyll një epokë dhe hap një epokë të re. Pra mbyll epokën e tranzicionit dhe hap një epokë të re, po. Se po hymë edhe në drejtën publike me të drejtën, madje kemi të bëjmë një reformë të thellë, paktën disa propozime janë interesante fatikisht bashkë edhe pse ka pas kohën 10 vjet për t'i bërë me të drejtën, paktën për t'i propozuar. Më mirë vonë se kur thot popull. Por disa janë për një reformë, pra që në far kuptimi bëjnë ndryshim rrënjësor të kushtetutës, pra shkundin kushtetutës. Jo vetëm kushtetutës. Sistemi politik të vendit. Të sistemi politik vetëm. Pra nga një republikë parlamentare, nëse do të zgjidhësh presidentin nga populli, do jemi një republikë presidenciale. Ose gjysmë presidenciale. Ose edhe gjysmë mund të jemi. Si Malizi. Po marrim sistemin francez sepse është i etalon, paktën, semi-presidenciale. Pra, problemi ekziston që më duket shashka për me thënë drejtën tani në verë që hidhen,
nuk shikoj diçka. Disa janë interesante, janë për të parë. Ato që thash më parë që konvergojmë pak a shumë edhe me dhe, sepse edhe një farë halli e ka dhe Zoti Basha në lidhje me pjesën e përfaqësimit, kupton? Sepse po duket sikur është një parti tashmë rishtas, pra do hyj për herë të parë në zgjedhje, po themi, nëse do kemi edhe një parti tjetër të regjistruar, siç po duken gjasat edhe nga ana tjetër, dhe janë interesante për sa i përket pjesës së mandateve, mënyrës pra në kuptimin e zonave zgjedhore, është interesant për tu parë. Ndërsa të gjitha këto të tjera që kanë të bëjnë me pjesën e zgjedhjes presidenti nga populli, apo me pjesën të, po themi, të mënyrës numri ministrive të tjera, që do të jenë borxhi publik nga parlamenti. Po nuk shkojnë të dyja pra asgan. Nuk shkojnë dot në momentin që ti jep një forcë të caktuar presidentit në kuptimin e këtij sistemi, nuk shkon më pjesa e kontrollit nga parlamenti i ministrive. Jo, jo, sepse publik sot ta garanton edhe sot kushtetuta. E ruan ajo, e ruan gjysmën presidenciale. Zgjidhen e presidentit nga populli, jo e ruan, e ruan sepse të gjitha institucionet kushtetuese. Jo, e ruan, e ruan. Po. Të gjitha këto në kuptimin e kontrollit kanë gjithmonë parlamentin. Shkruaj pra, gjithë parlamentin. Presidenti si mbartës i pushtetit dhe rujtës i raporteve të pushteteve. Kanë disa, për mendimin tim, do të është po themi pothuajse pamundur, por çdo gjë mund ndodh. Fatikisht këto janë propozime që janë bërë edhe nga persona të tjerë vite përpara. Nëse nuk gabojmë, duket se ka qenë edhe Zoti Topi dikur që e ka hedhur. Po, është një nga po themi një mendim të tillë për këtë gjë. Por këta janë kërkojnë një reformë të thellë kushtetuese. Por qenë tamam i vërtetë, janë propozime që konstitucionalisti Hajdari, po janë bërë disa herë. Hajdari ka propozuar në çdo emision të radios zon disa vite. Zgjidhje edhe këta, nuk them absolutisht. Që nuk është se është ndërsa pyetja është problemin e sistemit zgjedhor dhe për mënyrën të paktën ato të cilat nuk kanë nevojë për ndryshim kushtetues, unë besoj që jo vetëm Basha, po e gjithë opozita minimalisht paktën vota e migrantëve është absolutisht imediaten, sidomos në këto kushte. Nuk mund, është e pamundur, nuk ka rëndësi vetëm oferta, po ka rëndësi dhe njeriu që çon ofertën. Në këtë rast, për në vështrimin tuaj, Rama që do pres oferta, do ishte më komod të dëgjonte Bashën apo të dëgjonte partitë politike dhe shoqërinë civile. Nuk është problemi, por të herdhë një propozim. Po. Po themi në mediumin politik, nuk do duhet që përpara se ta hedhin, shkoj ta pyesin pak Ramën, ora ta hedh pak un këtë. Nuk funksionon kështu politika. Bëhet një propozim dhe ajo bëhet nga specialist, bëhet nga ekspert, normalisht. Patjetër. Fillon përfshin opinionin publik, rritet masa, media etj. Dhe nëse është një del një produkt që realisht mund të përqafohet, normalisht edhe politika nuk ka ç'o bën. Pra do duhet që minimalisht mund ta kontestojë. Nëse kjo jon një frym. Absolutisht, do kjo është. Nëse ti hedhin shash që nuk ka lidhje fare, normalisht jo kryeministri që as nuk dëgjon fare, por duhet themi besoj që ngel aty. Pra, nëse ka bazë, po themi një propozim i cili mund të jetë i vlefshëm, unë besoj që ajo pak nga pak ka i propozim normalisht merr jetë. Merr jetë. Tani, gjithsesi Rama do ishte interesuar për një nga këto ndryshime unë ose besoj sistemin apo për asnjë ndryshim, për mendimin tim. Flogert, po këto propozimet e Bashës mund dëgjoheshin nga Rama? Tani, e para, kini parasysh diçka. Është vërtet më, nuk është ndaluar se është gjëja më e pashëndetshme që të mos hapësh debate publike për çështje kaq të mëdha, por edhe për çështje tjetër. Pra patjetër që duhet të hapësh debate publike. Por kur bëhet fjalë për politikë, po, për parim, po, e dini mirë që të tre, edhe ne që e ndjekim politikën, luhet në dy rrafshe. Pra nga njëra anë hidhet topi në fush, dhe nga ana tjetër flitet në kufje me trajnerin për shembull, me varin. Tani muhabeti është që nëse e ke të sinqert diçka, po qoftë dhe për efekt të lojës që po bën në terren, duhet që të kesh gjithmonë një pikë kontakti me palën tjetër sepse është bashkëpunim. Në këtë kuptim e kam. Pra, në momentin që ti ke një propozim shumë të mirë, po, por sheh që majoranca e ka qasjen të njëjtë me ty, atëherë, pse jo të ketë një lloj koordinimi që të bëhet në gjë e mirë, mëse jemi fut në paranoja që çdo gjë shkon keq. Siç momentin që ti e vëre nga komunikimet që nga urat e komunikimit të ndryshme që mund të kesh me majorancën, që atje nuk ka fare interes për këtë gjën e kështu me radhë, ty të ndryshon strategjia dhe qasja në mënyrën se si do e propagandosh dhe komunikosh. Mos e bëj Në këtë kuptim e kam, prandaj them që bijem dakord, në këtë kuptim
duhet që të dim, ore, pala tjetër çfarë mendon. Tani, pse ne jemi shqiptarë mbi gjitha, gjithë kemi miq të majt, të djathtë, deputetët me njëri tjetrin, vërtet thonë një fjalë më tepër në foltore, po, duhet të komunikojnë. Mos ndal pyetja, a do ishte interesuar Rama për një nga këto dy ndryshime, sistemi apo më thellë akoma me ndryshim kushtetues? Rama është shprehur që ka kërkuar një ndjesë publike për ndryshimet e vitit 2008. Ok, atëherë ky është lajmi, dhe po shkon pranë bashës. Po, dhe Rama është ka folur që është për ndryshimin e për zhbërjen e 2008-s. Po, kur e ka thënë, s'i kujtohet? Rama e ka thënë çdo para se ka përsëritur më. E ka thënë. Po. E ka thënë. Dhe e ka thënë publikisht ai. Okay. Kur ta kemi këtu do ja nxjerrim që ti e ke thënë. Tani ai sigurisht që ndoshta nuk do doj të bëj se kur je opozit, që s'ke asgjë, shumë lehtë të kërkosh hapje totale sepse do të dobësosh edhe kundërshtarin, se kjo është taktikë. Atëherë mbetemi këtu, pra Rama është dakord me ndryshimet në një farë mënyrë që çojnë në rrëzimin e 2008. Rama është dakord për të rrëzuar 2008. Pyetja është kjo, dhe konkretisht, pika njërë, ju lutëm regjia, më mundëso pak çështjen këtu tek Basha. Ndryshimi i emocionit besimit dhe mos besimit, rrëzon 2008-ën. Këtë po e them unë, sepse e njof mirë këtë lloj sistemi. Heqjen e kontrol, jo, kjo s'ka lidhje, dhe presidentin nga populli edhe kjo rrëzon, janë dy pika të Bashës që rrëzon 2008-ën. Po. Rama tani, do të ishte dakord me këto dy pika. Tani, pika e dytë pastaj është çështje më shumë. Po sepse Rama do interesonte të kandidojë vetë për presidentin nga populli. A okay, është tjetër gjë kjo. Kjo po më hedh një tjetër shash tani. Vere. Pse? Jo, edhe është tjetër kjo. Denis, do gjen edhe pas. Tani këto janë çakullojnë disa teori tani se kur s'kemi reagim nga majoranca, sepse si ka shkuar asnjë lloj propozimi as institucionalisht as ku diun se çfarë. Ta thjesht po bëjnë debat me njëri tjetrin në një cep këtej dhe me opinionin, e kupton? Këtu kemi ngelur tani të gjejmë sa të theme. Vetëm ka një problem. Ka të thashë theme që Rama bëhet president. Lutem, ka një problem të madh tek majoranca që pos foli kryeministri aty. O Denis, mediat nuk i kanë pyetur. Po ta pyesësh, jo, mediat nuk i kanë pyetur. Okej, okay, por aty pos foli Rama. Këta zotrinj nuk kanë çuar një shkresë te komisioni ku çohet atje. Kemi çuar do. Në kushtet vetëm ka një gjë parlamentare. Dakor, pra, propozimet e tyre besoj media do ta pyesin ne, sepse propozimet e Bashës kanë vetëm sot mbasditë kanë ardhur. Dakor, pra, po kanë fjalën. Propozimet e Bashës janë shtuar këto. Po, janë shtuar. Janë shtuar, ne kemi diskutuar. E di çfarë do thot majoranca? Po problemi ka për qen rruga pastaj. Majoranca thot nuk po bëj shpikje, po them çfarë ka thënë historikisht. Ne parimisht jemi dakord. Po ne kemi thënë që 2008-a dhe pastaj do varet nga bën sensi se ka diçka, o Fabian. Kur shkohet për të bërë marrëveshje, është marrëveshje. Është merr dhe jep në një farë mënyrë. Në këtë rast nuk ka shumë marrëveshje sepse ti nuk mund shkelësh mbi drejtat e njeriu të ku diun se çfarë. Pra nëse Partia Socialiste thotë jo, këtë nuk e bëj unë, nëse ajo është e pandershme, le të mos e ashtu. Po ju keni parasysh diçka që për të dobësuar, kur e kam ju, se të kam ty përball, po opozita për dobësuar sa më shumë majorancën, ka shumë raste kur ka mundësi fantastike për të bërë marrëveshje, që fiton në 70% të tyre, pa? Dhe për një drush shtrëmbër prish gjithë barrën, gjithë turmën e druve, sepse i kërkon një gjë, sepse do për çdo kusht nxjerrë majorancën ose ana sjellta, edhe majoranca nuk është. Pra janë palmë, janë palmë. Pra loja është e hapur, pavarësisht se si do jetë reagimi. Besoj se tani kemi ardhur tek thelbi. Pavarësisht se paketa jonë e propozimeve ka shumë pika, një pikë është e veçantë apo jo, thelbi. Jo, nuk keni paketë, ju keni vetëm një pikë, që është sistemi zgjedhor. Paket ka Basha, që ka disa momente. Jo, dhe ajo brenda sistemit zgjedhor kemi shumë pikë. Kemi disa kërkesa. Pra, por ndryshuar kodin zgjedhor. Gjëja e Leva Arkimedit është vetëm një pikë. Dhe ose të themi ka mbetur vetëm një pikë. Dhe ju vënë vëmendje që ndryshimet e 2008-s, thelbin e tyre kanë pasur ndryshimin e sistemit zgjedhor. Po. Ai e çimentoi sistemin e kryetarokracisë. E drejtë. Sigurisht edhe ju kërkoni ndryshimin nga KQZ-ja, jo nga
rënë në sistemet. Jo, edhe ligjet vazhdojnë i bën parlamenti, nuk i bën KQS-aja Azgan, kështu që neve nga parlamenti kërkojmë sepse ligjet parlamenti. E keni komunikuar me OSB-u, tirin, e keni raport, histori rasë, ne kemë do parë iniciativë ligjore. Ka kërkesën për ndryshim rrejësorë sistemet. Për ta mbu, se jemi në funde. I kanë disa kërkesat të tjera. Thelbi ndryshimeve 2008-ës ka qënë prodhimi një sistemi elektoral të mbyllur, që e ndanë të Shqipërinë në 12 rajone, ku të gjithë deputetët i përzgjidhin vetëm dy kryetarët e partive kryesore. Tani pastaj futemi në debat. Ky është Thelbi. Jo, nuk ishte vetëm këtë. S'është ky. Kishte heqjen e peshës presidentit, që presidenti. Po ky është Thelbi, ato ishin shtojca. Presidenti shkaktonte krizë çdo kryeministri. Ato ishin. Jo, nuk ishte shtojca, ishte kryesore. Ato presidenti me dorëheqjen e tij rrozonte kryeministrin, parlament, siç nga shtojca. Që mos t'i futemi këtij debati tani. Nuk ishte vetëm Thelbi, në gjykimin tim, ndoshta e kam gabim, ka qenë sistemi elektoral, i cili ishte një sistem krejt i mbyllur, që të gjithë pushtetin ju ia jepte dy kryetarëve të partive. Një sistem krejtësisht jo demokratik, sepse siç ju a shpjegova pak më parë, me atë sistem në çdo rast fitojnë vetëm dy partitë kryesore, sepse vota e gjithë të tjerëve humbiste. Më lër tani. Po se skemi kobra, jemi edhe dy fjali dhe e përfundova. Thelbi i kërkesës tonë është hapja e sistemit. Dhe hapja ka dy komponent. Komponenti parë është realizuar. Është futur me atë opozitën parlamentare kur bojkotoi Partia Demokratike, këmbgulja e saj e futi konceptin e listave të hapura në kushtetut. Dhe ata i mbyllën dy forcat kryesore, kryesisht Edi Rama, me kod zgjedhor se futën në kod zgjedhor Hersin. Pra, kushtetuta i hapi listat që qytetarët të zgjithin jo vetëm partinë e preferuar, por edhe deputetin që do të vente më i preferuar i prejtyre në parlament dhe jo të futeshe si pas renditjes, dhe ata i mbyllën me Hersin, që vota preferenciale të kishte vlerë duhet të ishte mbi 10.000 të tilla. Kjo gjë ka rënë, vendimi i gjykatës kushtetuese mbas kërkesës së bindjes demokratike ka rënë. Kush është problemi i sistemit që e prish demokracinë? Janë zonat zgjedhore. Që të nxjerrësh një deputet, e mora vesh pra, që të nxjerrësh një deputet, në Kukës duhen 33% e votave që kanë mundësi praktikisht vetëm dy partitë kryesore. Dhe një fjali dhe e mbylla, mos e shikoni me kaq dyshim arritjen e zvoglimit të zonave zgjedhore, sepse në 2019-ën, kur bindja demokratike e futi për herë të parë këtë konceptin e kryetarokracisë, as nuk mendoheshe që mund të kishim listat hapura, as mendoheshe që listat e hapura të ishin një realitet si që janë sot, nesër në mëngjes po të bëhen zgjedhjet parakoshme, si pas vendimit gjykatës kushtetuese, bëhen me lista e 100% të hapura, kështu që ky është një proces, nuk është fare çudi që neve të jarim 3-4 rajone. Sigurisht mund të kërkoj dhe majoranca diçka dhe do ta marri. Zgjedhjet parakoshme do ketë, si një njeriu që 30 sekonda. Po. Votat demokratike. Po. Që nga krijimi i saj funksionon me fuqi. Pra qeverisë më e fortë. Po. Sot më e fortë, pra kampioni i demokracisë e lirisë globale, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin ditëlinjen. Po. Dy burrat fort, për 30 vite, dy brin të rekonqit Bermudës, mongonin të ditlinja. Zoti Berisha dhe Zoti Meta. Ka mbetur vetëm njëri. Thashi, vitin tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të festojnë ditlinën e tyre me bashën kryeministër. Dhe Rama pran dy brinëve tjera. Mirë, në Qilije, në Qilije, në Dinata. Dersa të shkojmë vitin tjetër, jasë se si e uron presidenti. Një sekundë, dersa të shkojmë vitin tjetër, jasë si e uron në Bill Clinton presidentin, kryeministin Rama. Faleminderit nga zemra kryeministit Edi Rama dhe popullit të Shqipërisë për një mbrëmje që nuk do të harroj kur. Ka qenë deri im të punoj me ju për kaq shumë vite për të forcuar lidhjet e miqësisë mes vendeve tona dhe për të ndërtuar një botë më të mirë për të gjithë. Ky është mesazhi i fundit i Bill Clintonit për vizitën e tij. Ai është mesazh diplomatik. Normalisht do ta bëjmë.